Është dita mirë mbrëma të bekuar. Mirë mbrëma dhe bekime. Kur të gjoj një zënga dal, ti më thua me pak fjan, se më do, Zotin. Kur të gjoj një zënga dal, ti më thua me pak fjan, se më do, Zotin. Dhe unë ndjej, se ti më do, dhe prekjen tënde, unë ndjej, të adhuroj, të përjetësi. Unë të gjoj një zënga dan, ti më thua me pak fjan, se më do, Zotim. Unë të gjoj një zënga dan, ti më thua me pak fjan, se më do, Zotim. Dhe unë ndjej, se ti më do, dhe prekjen tënde, unë ndjej, të adhuroj, të adhuroj në përjetësi. Amen. Amen, amen, amen. Bekime Ardisa, bekime vllai Limotër, bekime, bekime. Zoti na flet, edhe ne e dëgjojmë, edhe ne e dim që a i në to edhe në ndjejmë është kaqë, kaqë bukur. Haleluja, haleluja. Haleluja, o Zot, haleluja, o Zot. Haleluja. Nëse do një të këndojmë do një këngë së bashku, ju ande edhe unë këte i shkrueni aty, me besim që edhe unë të adi, sa të më lidhemi dhe pak, edhe pas të i letë marim bekimin e Zot, por të adhurojmë Zotin, edhe ti japim lavdi Zotit në këtë kohë. Ne duam të ngrem Jezusin lart, si një flamur mbi jetën ton, që njerëzit të shohin e të kuptojnë, se veç te ka i ka falje. Ne duam të ngrem Jezusin lart, si një flamur mbi jetën ton, që njerëzit të shohin e të kuptojnë, se veç te ka i ka falje. Ne do të ngrem, po po po, ne do të ngrem, po po po, ne do të ngrem Jezus Krishtin lart. Hap pas hapi përparojm, shumë nga shumë ne do të fitojm. Lutja jon është arme fuqishme, fortesat e djallit bien poshte, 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 e poshte. Ne duam të ngrem Jezusin lart, si një flamur mbi jetën ton,
Që njerëzit të shohin e të kuptojmë, se veç te ka i ka falje. Ne do të ngrem, po, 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 ne do të ngrem, po, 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 ne do të ngrem Jezus Krishtin lart. Kur prek jetën time, ti e ndryshon, një mal me bekime, ti më dhuron. Mere zemrën time, ndis një zjarë të ri, që unë të jetoj në përjetësi. Kur prek jetën time, ti e ndryshon, një mal me bekime, Zot më dhuron. Mere zemrën time, ndis një zjarë të ri, që unë të jetoj në përjetësi. Në përjetësi. A, kjo më duket se ka, po më vetëm kaq po më kujtohet. Kaq më duket se ka. Tjetër, që do këtë visa shumë këngë që ti. Ua, si fillon ajo kënga, i shëron zemrat e thyra, lidh plagët e tyre. Është e mirë të bekosh emrin e ti të shenjtë, o sa mirë është, Zotin ti të falenderosh, o sa mirë është, të falenderojmë ne Zotin tonë. A i shëron zemrat e thyra, lidh plagët e tyre, është e mirë. Bekosh emrin e ti të shenjtë, o sa mirë është, Zotin ti të falenderosh, o sa mirë është, të falenderojmë ne Zotin ton. A i shëron zemrat e thyra, lidh plagët e tyre, është e mirë, bekosh emrin e ti të shenjtë. Ka që dia. Po edhe një tjetër, këtë këndoj edhe një tjetër, këtë këndoj edhe një tjetër. Shkruani edhe një këngë tjetër aty. Sotje i mirë dhe mirësia jo dhe s'gjatë për gjithmon. Ua, kam dhe librin e këngëve, po se kam këtu që të shikojmë do një këngë dhe ta këndoj. Amen, amen, qofti bekuar, Zoti, mbreti universit, amen, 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 amen. Këndojni Zoti, një him të ri, se i ka bërë shumë brekullim. Këndojni Zoti, një him të ri, se i ka bërë shumë brekulli. A i më soli në sofrën e ti, a i më soli në sofrën e ti, a i më soli në sofrën e ti, më mbuloj, a i me dashuri, më mbuloj mua, të mbuloj ty, në mbuloj ne me dashuri. Më mbuloj mua, të mbuloj ty, në mbuloj ne me dashurin e ti. Renaldo, të tëra këngë të Zotit janë të bukura, vëlla, por qëtoj që këndohet për Zotin është e bukur. Tjetër, që të këndojmë? Që të këndojmë dhe një këngë tjetër dhe pastaj të fillojmë të lexojmë Biblën. Po një këngë që ta filloj deri në fund të ambaroj. Ta filloj dhe ta ambaroj të gjithë.
Amor. Aleluia. O Zotë, ti e di çfarë këngësh, edhe nëse ti do Perëndia i mi shenjtë Jezus Krisht, atëherë na i kujto Zotë atë këngë që ti do të marrësh. Bret mi mbretër është Jezus i lavdi, Aleluja, Jezus. Bret mi mbretër është Jezus i lavdi, Aleluja, mbret mi mbretër është Jezus i lavdi, Aleluja, Jezus, principa që s'lavdi, Aleluja, Jezus, principa që s'lavdi, Aleluja, mbret mi mbretër është Jezus i lavdi, Aleluja, mbret mi mbretër është Jezus i lavdi, Aleluja, Jezus, principa që s'lavdi, Aleluja, ju sjellim paqe në Zotit, ju sjellim paqe në Zotit, ju sjellim paqe në Zotit, ju sjellim paqen, paqen, paqen në Zotit. Evelu shalom alehem, Evelu shalom alehem, Evelu shalom, shalom, shalom alehem, ju sjellim paqe në Zotit, ne marim paqe në Zotit, ne marim paqen, paqen, paqe në Zotit, ne marim paqe në Zotit, ne marim paqe në Zotit, ne marim paqen, paqen, paqen në Zotit. Amen. Jo e marim vetëm, por e mbajmë fort paqen e Zotit. Amen. O Perëndi, faleminderit o Ati dashur që ti je Zoti paqes, që ti je Zoti gëzimit. Që ti je Zoti gjithçka, jo Perëndi. Faleminderit o Zoti mi shenjtë Jezus Krisht që ti je kaq i mirë o Zot, që ti je kaq i mrekullueshëm o Zot. Faleminderit o Perëndi që në praninë tënde o Zot ne gëzojmë dhe festojmë o Perëndi. Faleminderit o Zot që bashkë me ne gëzon e feston ti o Perëndi ai mi shenjtë. Edhe faleminderit o Zoti mi shenjtë Jezus Krisht që ty të pëlqen o Perëndi që ne të adhurojmë ty Zot edhe të falenderojmë ty o Perëndi ai mi shenjtë Jezus. Sepse ti e meriton o Zot, ti e meriton o Perëndi ai mi shenjtë që ne ti këndojmë emrin tënd të lavdishëm, emrin tënd shpëtimtar, emrin tënd të mrekullueshëm, sepse je i vetmi emër në të cilin dhe i cilin na është dhënë për shpëtimin e zemrave dhe të shpirtrave dhe të jetëve të cilët do të besojnë aty o Perëndi. Faleminderit o Zot për të gjithë ata që kanë besuar dhe për ne që kemi besuar o Ati shenjtë në emrin e Birit tënë Jezus dhe faleminderit për të gjithë ata o Perëndi që në breza të ndryshëm o Zot do të besojnë në emrin e Jezus Krishtit dhe do të marrin shpëtimin. Edhe faleminderit që ata do të këndojnë dhe do të brohorasin fuqishëm o Perëndi. Faleminderit o Zot i mi shenjtë Jezus Krisht ti vetë na mëson o Perëndi edhe ti vetë na tregon, Zot Jezus Krisht, që ti do adhurues në frymë dhe në të vërtetë, o Zot. Ne duam Perëndi ti jemi të tillë, o Zot. Ne duam Perëndi të adhurojmë në frymë dhe në të vërtetë, o Zot. Ne duam të afrohemi ty me shpirt, o Perëndi. Jo vetëm me fjalë, o Zot, edhe jo vetëm me zë, o Perëndi, apo vetëm me buzë, o Zot. Apo vetëm me mendime, Zot, i mi shenjtë Jezus Krisht, por në frymë dhe në të vërtetë, o Zot. Ashtu si ti the, Perëndi, dhe ashtu si ty të pëlqen, o Zot, sepse ti je frymë, Perëndia, i mi shenjtë Jezus Krisht. O Ati dashur, ne të lutemi Zot, ne të lutemi Perëndi dhe kemi nevojë Zot për prekjen tënde, kemi nevojë për prezencën tënde në këtë kohë. Kemi nevojë o Perëndi ai mi shenjtë të na mbushësh o Zot, të na mbushësh plot o Perëndi me praninë dhe me fuqinë tënde Zot, të na mbushësh me paqen tënde o Zot, me gëzimin tënde o Zot, me forcën tënde o Perëndi. O Zot, fjalët e Biblës o Perëndi, të cilat janë kthyer në këngë o Zot dhe në himne thon Perëndi, se ti shëron zemrat e thyra Zot, se ti lidh plagët o Perëndia i mi shenjtë, se i qetëson ato o Zot, i bën të reja o Perëndia i mi shenjtë.
Ti u jep atyre, Zot, jetë, çdo zëmre ti jep jetë, o Perëndi. Prandaj ne lutemi për zëmrat e tona, Zot Jezus Krisht, jep u jetë që vjen prej teje, Zot. Jep u gëzim që vjen prej teje, Perëndi. Jep na paqe që vjen prej teje, Zot. Sepse ti je Zoti paqes, ti je Zoti gëzimit. O Perëndi, ja imi shenjtë, Jezus Krisht, le të fry fladi yt, o Perëndi, ja imi shenjtë. Le të na ledhatoj fladi yt, o Perëndi, ja imi shenjtë, Jezus Krisht. Le të ndihet fuqia e jote, o Perëndi, në butësin tënde, Zot, dhe në dashamirësin tënde, o Perëndi, e mi shenjt, Jezus Krisht, nga gjithë se cili prej nesh, o Zot. Let jetë kjo një kohë, o Perëndi, ku ne duam të të prekim ty, Zot, të të ndjejmë ty, o Perëndi, e mi shenjt, Jezus Krisht, dhe ne dim, o Perëndi, që shpirtrat e tanë, o Zot, mbushen, o Perëndi, plot, Zot, në ty. Mbushen plot, o Perëndi, e im në ty, Zot, dhe atëherë ne kuptojmë që kemi prekur prezencën tënde, o Zot. Prandaj të lutemi, o Perëndi, e mi shenjt, që mendjet e tona, o Zot, të lëndë çdo gjë, o Perëndi, e mi shenjt. Gjithçka, Zot, çfarë ato i ka ka qenë në brëndësi të tyre, Zot, çdo lloj mendimi, Perëndi, çdo lloj programimi, Zot, çdo lloj gjëje që ato kanë menduar, o Zot, për nesër, për pastaj, o Zot, le të ngelen jashtë, o Perëndi. Le të ngelen jashtë, o Zot, edhe le të jetë kjo një kohë, Perëndi, ku do të fokusohemi në ty, Zot Jezus Krisht, edhe në fjalën tënde, o Perëndi. Zot, ne të jemi kaq shumë mirënjohës, Perëndi, sepse edhe ndonjëherë kur ne nuk kemi mundësi të lexojmë fjalën tënde, Zot, ti gjithmonë bën gati diko, o Perëndi, që ta lexoj, o Zot. Edhe unë të falenderoj, Zot, për bijën tënde. Motër fatikon, Zot, që ti e ke përgati, o Perëndi, që ti e ke bekuar, Zot, që ti e ke thirur, Perëndi, që ajo të të shërbej ty, Zot, në mënyrë kaq të mrekullueshme, Perëndi, të lexoj fjalën tënde, Zot. Faleminderit, o Perëndi, e mi shenjt, Jezus Krisht, faleminderit, o Zot, ne e bekojmë atë motër dhe familjen e saj, Zot, lutemi dhe kërkojmë bekimet e mbrojtja jote dhe gjaku yt, Jezus Krisht, mbrojtje mbi të, o Zot. Beko, Perëndi, fëmijët e saj, burrin, martesën, punën, financat, Zot, shoqërinë, miqësinë, o Zot, shërbesin që ti i ke besuar, o Perëndi, mbro vitet e jetës së saj, o Zot, mbro gjithë bekimet që ti ja ke dhënë, o Perëndi, dhe çdo tashi, o Perëndi, dhe le të jemi, o Perëndi, me zemra të hapura dhe me mendje të hapura, Zot, përpara te, Perëndi, për të marrë mesazhin tënd, Zot, edhe për të marrë fjalën tënde, o Perëndi, sepse jemi nevojtar, o Zot, jemi nevojtar, o Perëndi, e mi shenjt, Jezus Krisht, sepse e dim, Zot, që në ty është dituria, Perëndi, dhe urtësia, Zot. Në ty është, o Perëndi, mirësia, Zot, e vërteta, mësimi, o Perëndi. Në ty, Zot, Jezus Krisht, janë qërat më me vlerë, o Perëndi, dhe ne duam, Zot, i mi shenjt, Jezus Krisht, që të kërkojmë pikë së pari ty, o Perëndi. Prandaj ne vim, Zot, i mi shenjt, Jezus, dhe të rokasim në ty, Perëndi, për të marrë, o Zot, Jezus Krisht, në ty, nga ty, Zot, Jezus Krisht. Të lutemi, Zot, të lutemi, Perëndi, beko dhe vajos, o Zot, kokën time, mendjen time, Zot, fjalët e mia, Perëndi, gojën time, Zot, i mi shenjt, Jezus Krisht, edhe çdo motre dhe çdo vëllau, Perëndi, që është tashi, Zot, Jezus Krisht, dhe me besim që do ta dëgjojnë edhe më vonë, o Zot, sepse është fjala jote, Perëndi, i mi shenjt, edhe ashtu si thuhet në Bibël, o Perëndi, i mi shenjt, nuk kemi as të X-it, as të Y-it, Zot, por ne jemi të tut, o Perëndi, i mi shenjt, dhe ne nuk jemi këtu, Zot, për të dëgjuar këtë apo atë, o Perëndi, por ne jemi këtu, Zot, për të marrë fjalën tënde dhe mesazhin tënd, Perëndi. Faleminderit, Zot, sa shumë mesazhe ti ke dhënë nëpërmjet bijve dhe bijave të tu, Zot, edhe unë të them faleminderit, o Perëndi, për çdo motër dhe vëllau, Perëndi, ti i njeh me emra, Zot, ti i di, Perëndi, e mi shenjt në mënyrë specifike se kush janë ata, Zot, ne i bekojmë të gjithë, o Perëndi, i bekojmë të gjithë, Zot, i mi shenjt, Jezus Krisht, kudo ku janë, o Zot, punëtorët në mbretërinë tënde, shërbëtorët e tu, miqtë e tu, bijtë e tu, o Ati dashur, që janë duke u marrë, o Perëndi, me punët që ti u ke besuar, o Zot, ata administratorë të mirë, o Perëndi, e mi shenjt që ti i ke thirrur, Zot, dhe i ke vendosur në pozicionin që ti ke dashur dhe të ka pëlqyer, o Zot, si pas dhuntis, o Zot, Jezus Krisht, për të cilën ti i ke thirrur, o Zot. Ne i bekojmë të gjithë, Perëndi, dhe i lëmë në dorën tënde, Zot, duke shpallur gjakun tënd mburoj, Perëndi, e mi shenjt, Jezus Krisht, mbi ta, mbi familjet e tyre, Zot, edhe faleminderit, Perëndi, faleminderit, Zot, që ka kaq shumë, o Perëndi, e mi shenjt, Jezus Krisht, që të duan ty, Zot, edhe të ndjekin ty, o Perëndi, e mi shenjt. Lutemi, Zot, le të jetë kjo një kohë e bekuar, Perëndi, një kohë e veçantë, o Zot, një kohë për lavditë e emrit tënd, o Perëndi, një kohë, Zot, ku unë e para do të dalë ndryshe, Perëndi, edhe me besim që edhe motrat e dhe vëllezrit, Zot, le të dalë ndryshe, o Perëndi, e mi shenjt.
E bekojmë dhe lëmë në dorën të ndë këtë kohë dhe themi amen, amen, amen. Amen. Zoti është i mirë dhe mirësia e ti vazhdon për jetë. Pikse pari, unë do të regoj një dëshmi. Wow, më ka ndodhër për para dy netësh, jo mbrëm për mbrëm. Isha një ditë në punë, edhe pa dashur vë dorën kështu, edhe shoj që kisha një kokëll, ose një gjendër, nuk e di se si ishte, diçka e madhe në pjesën këtu. Edhe e pashte dhe ditën tjetër, ditën tjetër, ditën tjetër, u ban diku 10 ditë, 2 javë, edhe ja tregova një vajzë atje në punë dhe i thash, kose si më shbër kjo, i thash, sa shumë që më bezdise dhe nuk duaj që ta kem. Edhe kur vi lartë rrugës për në shpi, e hudha dorën prapë, thash, sa më bezdi, sa më shmërzitur, duaj që të iki. Edhe vim në darkë, lavdi Zotit, po i kam thënë, ik nga unë se më ke bezdisur shumë. Edhe vim në darkë në kohën e studimit biblik, lavdi Zotit për motrat, lavdi Zotit për prezencën dhe për madhështinë e Perëndis, se sa i madh Zoti, unë ishim duke lexuar tek Veprat e Apostujve, atje ku Pietri dhe Gjoni ishin duke folur, duke ndarë fjalën e Perëndis, duke ndodhur shërime edhe çlirime. Përveç asaj gjendrës ose kokull si ta quaj që ishte në mua, ishte e dukshme, edhe e kisha dhe zërin e ngjirur. Edhe fillojmë të lutemi, edhe të kërkojmë Perëndin fortë dhe fuqishëm që Zoti të vepronte fuqishëm, që fryma e shenjtë të vepronte fuqishëm edhe të bëshin shenja dhe mrekulli ashtu si në kohën e apostujve, kam Zotin dëshmimtar. Kur vija në shtëpi nuk doja që Jalsi dhe Kristi ta shikonin, domethënë në shumë situata rria kështu. Edhe gjatë kohës që po luteshim, në fund ne themi amen, edhe unë filloj të them amen, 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 sepse po kuptoja që zërim ishte i pastër, nuk ishte fare i ngjirur, edhe përveç asaj, asnjë gjë nuk kishte ngelur në qafën time ose në gushën time si është. Edhe jam kaq shumë mirënjohëse Zotit, faleminderit Perëndis që Zoti dëgjon lutjet e tona, Zoti vepron. Zoti shëron, Zoti çliron. Zoti është kaq i mrekullueshëm edhe unë e di, jo vetëm unë kam dëshmi, por gjithë secili prej nesh ka kaq shumë dëshmi. Ka kaq shumë dëshmi edhe kjo tregon që Zoti është me ne në çdo moment. Zoti është duke e shëruar, duke vepruar. Zoti është duke e mbajtur gjithë kohën dorën e tij mbi gjithë secilin prej nesh. Ai është duke plotësuar premtimin e tij që në vurratat e Jezus Krishtit ne jemi të shëruar dhe gjaku Jezus Krishtit është në çdo moment aktiv i gatshëm për të na shëruar, për të na çliruar, për të na pastruar. Lavdia i qoftë Zotit. Lavdia i qoftë Perëndis. Ka edhe kaq shumë dëshmi të tjera, por unë vetëm këto dyja do të tregoj, nuk do të tregoj të tjera, sepse më duhet të lexoj fjalën e Biblës tashi. Lavdi Zotit, por nëse dikush ka mund ta shkruaj dhe me besim që ta kap edhe ta lexoj edhe të inkurajohemi të gjithë. Unë them gjithmonë, Zot, unë nuk pres dëshmi, edhe unë nuk pres vepra për të besuar ty, por nga që unë të besoj ty, pres vepra të më dha. Por aman, kur Zoti e bëri atë vepra që të madhe në mua, zemra ime u gëzua, unë bush plote për plote edhe mora akoma më shumë guxim, të kërkoj akoma më shumë tek Perëndia. Të kërkoj akoma më shumë edhe të besoj akoma më fort tek Perëndia. Si do që t'jen situatat, si do që t'jen problemet, si do që t'jeta i malë për para me, Zoti tregon, Zoti më tregoj. Ej, s'ka asnjë që të pamundur për atë që beson në Jezus Krisht, për atë që kërkon me zemër edhe i qëndron besnike, i bindur, i sigurt në atë që kërkon dhe nuk dyshon, e gjeta, për atë që nuk dyshon kur kërkon. Perëndia vepron. Haleluja,
Haleluja, unë e di që ka shumë lutje të tjera të cilat ne i kemi çuar përpara Perëndis dhe jemi duke pritur përgjigje. Unë kam çuar shumë lutje përpara Perëndis, por e di që në kohën e dur Perëndia do t'i japi. E di që në kohën e dur Perëndia do t'i japi, kështu që lutem durim nga Perëndia, le të zbres në mendjet e tona, në zemrat e tona, le të lutemi edhe të presim se Zoti në kohën e tij do t'i japi gjithçka. Do t'i japi gjithçka. Amen. Edhe le të jetë kjo kohë po si ajo kohë që Zoti ka përgatitur gjithmonë për ne, të na bekoj edhe të na mbushi plot e për plot. Ah, lavdia i qoftë Zotit. Mirë, vazhdojmë tek libri numrave 34. Kufijtë e Perëndisë të caktuar për Kanaanin, si duhet ta mbajmë librin kështu. Zoti i foli akoma Mojsiut duke i thënë: Urdhëro bijët e Izraelit dhe u thuaj atyre: Kur do të hyni në vendin e Kanaanit, ky është vendi që ju takon si trashëgimi. Vendi Kanaanit me këta kufi të veçantë. Kufiri juaj jugor do të fillojë në shkretë tirën e Tsinit, gjatë kufirit e Edomit. Kështu kufiri juaj do të shtrihet nga skaji i detit të kripur në drejtim të lindjes. Kufiri juaj do të shkojë pastaj nga e përpjeta e Akrabimit, do të kalojë në Përcin dhe do të shkrihet në jug të Kadesh Barneas. Do të vazhdojë pastaj në drejtim të Hatsarit, Adarit dhe do të kalojë në për Atsmoni. Nga Atsmoni, kufiri do të kthej deri në përrojnë e Egjiptit dhe do të përfundoj në det. Kufiri juaj në Perëndim do të jetë deti i madh. Ky do të jetë kufiri juaj perëndimor. Ky do të jetë kufiri juaj verior, duke u nisur nga deti i madh. Do të caktoni kufirin tuaj deri në malin Hor. Nga mali Hor, do të caktoni kufirin tuaj deri në hyrje të Hamathit dhe skaji i kufirit do të jetë në Tsedat. Kufiri do të vazhdoj pastaj deri në Zifron dhe do të mbaroj në Hatsar Enan. Ky do të jetë kufiri juaj verior. Do të avizoni kufirin tuaj lindor nga Hatsari Enani deri në Shefam. Kufiri juaj do të zbres nga Shemafi në drejtim të Riblahut në lindje të Ainit. Pastaj, kufiri do të zbres dhe do të shtrihet deri sa të arri brekun lindor të detit të Kinerethit. Pastaj, kufiri do të zbres në drejtim të Jordanit për të arritur deri në detin e Kripur. Ky do të jetë vendi juaj me kufijt e ti rreth e qark. Kështu, Mojsiu njoftoi këtë urdhër bijve të Izraelit dhe u tha atyre: Ky është vendi që do të merrni si trashëgimi, duke hedhur short, dhe që Zoti ka urdhëruar t'u jepet 9 fiseve e gjysmë, sepse fisi i bijve të Rubenit në bazë të shtëpive të etërve të tyre dhe fisi i bijve të Gadit në bazë të shtëpive të etërve të tyre dhe gjysma e fisit të Manasit e kanë marrë trashëgimin e tyre. Këto dy fise e gjysmë e kanë marrë trashëgimin e tyre në lindje të Jordanit, mbi bregun përballë Jerikos në drejtim të lindjes. O Ati Shenjtë, ne lutemi dhe kërkojmë, o Perëndi, që kufijet, o Zot Jezus Krist, që ti do Zot, që ne të rrim, Perëndi, për të bërë shërbesat, o Zot. Le të jenë ata që ti do, Perëndi, edhe kur ti do Zot që të na çosh diku tjetër, na çoh, Perëndi, por ne të lutemi dhe të kërkojmë, o Zoti i Shenjtë Jezus Krisht, zgjeroj kufijtë e tanë, o Zot. Zgjeroj kufijtë e tanë, o Perëndi i Shenjtë, që të shkojë, o Zot, lajmi yt, o Perëndi, nëpërmjet nesh, o Zot, sa i nga jugu në veri, Perëndi, nga lindja në Perëndim, o Zot. Le të jemi, o Perëndi i Shenjtë, duke çuar, o Zot, fuqinë e emrit tënd, o Perëndi, duke çuar fjalën tënde, o Perëndi i Mishenjtë Jezus Krisht, në çdo skaj dhe cep të vendit, o Perëndi. Ndoshta ne nuk e shkelim me këmbë, o Perëndi,
por le t'jemi në përmjet lutjes o Zot Jezus Krishti do të qojmë bekimet e tua o Perëndia e mishenjt në çdo skaj të vendit o Perëndia e mishenjt Jezus Krisht. Të lutemi dhe të kërkojmë o Perëndia e mishenjt Jezus Krisht na beko o Zot. Na beko o Perëndia e mishenjt Jezus Krisht dhe ne t'jemi bekim o Zot Jezus Krisht kudo ku janë të tut Perëndi dhe kudo ku janë delet e tua o Perëndi që ti ke bërgati Zot për mbretërin tënd dhe Zot i mishenjt Jezus Krisht. Amen. Personat e zgjedhur nga Perëndia për të ndarë vendi. Zoti i foli akoma Mojsiu duke i thënë, këta janë emrat e burrave që do të kryejnë ndarjen e vendit midis jush, Prifti, Elazar dhe Jozueu, biri Nunit. Do të merrni edhe një pris nga çdo fis për të bërë ndarjen e vendit. Këta janë emrat e burrave, Kalebi, biri e Funehut nga fisi Judës, Shemueli, biri Amihudit nga fisi bijve të Simeonit, Elidadi, biri Kislonit nga fisi Benjaminit, Prisi Buki, biri Joglit nga fisi bijve të Danit, Prisi Haniel, biri Efodit për bijit e Jozefit nga fisi bijve të Manasit, Prisi Kemuel, biri Shiftanit për fisin e bijve të Efraimit, Prisi Elit Safan, biri Parnakut për fisin e bijve të Zabulonit, Prisi Paltiel, biri Azanit për fisin e bijve të Isakarit, Prisi Ahihud, biri Shelomit për fisin e bijve të Asherit, dhe Prisi Padehel, bir i Amihudit për fisin e bijve të Neftalit. Këta janë burrat. Po. Edhe tjetër po pati. Këta janë burrat të cilët Zoti urdhëroi t'u jepnin trashëgimin bijve të Izraelit në vendin e Kananit. Haleluja. Lavdi Zotit që Perëndia e gjithmonë zgjedh vendin e duhur ku ne duhet të rrim. Perëndia e gjithmonë na rrethon edhe na mbron me çdo gjë. Perëndia është mbrojtësi ynë. Edhe ai e di shumë mirë ku ne duhet jemi, edhe kush ne duhet të na rrethoj edhe deri ku duhet të jetë. Kufi. Amen. Amen. Haleluja, o Zot. Haleluja, o Perëndi. Faleminderit o Zot që ne jemi o Perëndi duke marrë o Zot pjesë o Perëndi në trashëgimin tënde, Zot. Faleminderit që ti na ke bërë bashkë trashëgimtarët e tu, Jezus. Faleminderit, faleminderit që tashmë ne gëzojmë dhe marim bekime nga trashëgimia e Jezus Krishtit. Ne kemi filluar ti marim, ne kemi filluar ti marim që kur pranuam Jezus Krishtin. Haleluja, o Zot. Haleluja, o Zot. Këshillat e fundit dhe paralajmërimet e Jozueut. Shumë kohë pas pushimit të Zotit, shumë kohë pas pushimit që Zoti kishte siguruar Izraelit nga të gjithë armiqet që e rrethonin, Jozueu tani i plakur dhe në moshë të shtyrë, mblodhi tër Izraelin, pleqtë e tij, krerët, gjykatësit dhe oficerët e tij dhe u tha: Unë jam plak dhe i shtyrë në mosh. Ju i pa të gjitha ato që Zoti Perëndia e juaj u ka bërë gjithë kombeve për shkakun tuaj, sepse ka qenë vetë Zoti Perëndia e juaj që ka luftuar për ju. Haleluja. Dhe ja, unë ju kam darë midis jush me shortë si trashëgimi për fiset tuaja, kombet që mbetën, bashk me tër kombet që kam shfarosur, nga Jordani deri në Detin e Madh, në Perëndim, dhe Zoti, Perëndia e juaj, do t'i dëboj ai vet para jush. Kështu ju do të shtini në dorë vendin e tyre, ashtu si ju ka premtuar Zoti, Perëndia e juaj. Jini pra shumë të vendosur në zbatimin dhe vënjen në praktik të ligjit të Mojsiut, pa u shmangur as djathas, as majtas, pa u përzier me kombet që mbeten midis jush. Nuk do të përmendni as emrin e Perëndive të tyre dhe nuk do të betoheni për ta. Nuk do të ju shërbeni dhe nuk do të bini përmbys para tyre,
por do të lideni ngusht me Zotin, Perëndin tuaj, siç keni bërë deri më sot. Amen. Po, Zot, ne do lidhemi ngusht me ty, o Perëndin. Ashtu siç kemi bërë deri tash, Zot, madje akoma më fort, edhe akoma më ngusht, o Perëndin, akoma më shumë do të afrohemi ty, Zot, Jezus Krisht. Në fakt, Zoti ka dëbuar para jush kombe të mëdhenj dhe të fuqishëm, dhe askush nuk ka mundur t'ju bëj ball deri më sot. Një i vetëm nga ju do të ndjek një mi prej tyre, sepse Zoti, Perëndia juaj, është ai që lufton për ju, si që ka premtuar. Asha ka nga e bukur, Zoti lufton për bitë e ti, Zoti lufton për bitë e ti. I madh është Zoti, i fort është Zoti, Zoti lufton për bitë e ti. I madh është Zoti, i fort është Zoti, Zoti lufton për bitë e ti. Tregoni pra kujdes të madh për shpirtra tuaj, për ta dashur Zotin Perëndin tuaj. Edhe një këshill tjetër shumë e çmuar. Tregoni pra kujdes të madh për shpirtra tuaj, për ta dashur Zotin Perëndin tuaj, që shpirtrat e tanë mos të humbasin, por të jetojnë në përjetësi, që shpirtrat e tanë të kërkojnë Zotin, të mbushen në Zotin, të rrinë në Zotin, por në rast se i shmangeni dhe i bashkoheni me mbeturinat e këtyre kombeve që kanë mbetur midis jush dhe bashkoheni me anë martesash me ta dhe përziheni me ta dhe ata me ju, dijeni me siguri që Zoti, Perëndia juaj nuk ka për të vazhduar ti të boj këto kombe para jush, por ata do të bëhen për ju një kurth, një kamshik në jetuaj dhe hala në sytuaj, deri sa ju të shtukeni nga ky vend i mirë që Zoti Perëndia juaj ju ka dhënë. Zoti është kaq i drejtë për drejtë. Dhe ja, unë po i ki sot në rrugën e gjithë botës, pranoni pra me gjithë zemër e me gjithë shpirt, që nuk ka rënë për tokë asnjë nga fjalët e mira që Zoti Perëndia juaj ka thënë lidhur me ju. Të tëra u vërtetuan për ju, as edhe një nuk ra për tokë, haleluja. Po, Zot, ne besojmë se çdo fjalë që ti ke thënë për gjithë se cilën prej nesh dhe gjithë se cilin prej nesh do të zbatohet. Të gjitha fjalët që ti ke folur për ne, o Zot, do të zbatohen, do të bëhen, o Perëndi, do të plotësohen, o Zot, sepse ti ke folur, o Perëndi. Dhe ka për të ndodhur që, ashtu si për të gjitha gjërat e mira, që Zoti, Perëndia juaj, ju kishte premtuar, ju ka ndalë. Kështu Zoti do të sjellë mbi ju tërë fatkeqësinë, derisa t'ju shtuk nga ky vend i mirë që Perëndia, Zoti juaj ju ka dhënë. Në rast të se shkelni beslidhjen që Zoti Perëndia juaj ju ka urdhëruar, dhe shkoni t'u shërbeni perëndive të tjera dhe bini përmbys para tyre. Atëherë zemërimi i Zotit do të ndizet kundër jush dhe ju do të zhdukeni shpejt nga vendi i mirë që ai ju ka dhënë. O Zot, faleminderit për hirin edhe për mëshirën tënde. Faleminderit, o Zot. Haleluja. Vazhdoj me psalmet, jam plot inkurajim, jam plot bekim, jam plot paqe. Janë fjalë edhe vargje që formojnë lutje të pafundme. Janë fjalë edhe vargje që formojnë këngë edhe athurim të pafundëm përpara Perëndis. Janë premtime. Gjithë Bibla në fakt është e tillë. Është psalmi 92. Është bukur të kremtosh Zotin dhe të këndosh lavde në emrin tëndë, o shumë i larti. Të shpallësh në mëngjes mirësin tënde dhe çdo natë besnikërin tënde. Me një harpë me 10 tela, me lirën dhe me melodinë e qestes, duke qenë se ti më ke gëzuar me atë që ke bërë, unë gazëllohem për veprat e duarve të tua. Sa të mëdha janë veprat e tua, o Zot, sa të thella janë mendimet e tua.
Njeri u pa mend nuk i nje dhe budallai nuk kupton. Që të pa besët mbinë si bari dhe gjitha ata që kryejnë pa udhësi lulëzojnë për të shkatëruar. Për jetë. Por ti o Zot, mbetesh i shkëlqyer për jetë. Sepse ja, armiqtë e tu o Zot, sepse ja, armiqtë e tu do të vdesin dhe gjitha ata që kryejnë pa udhësi do të shpërndahen. Por ti më ke dhënë forcë të barabartë me atë të buallit. Ti më ke vajosur me vaj të freskët. Dhe sytë e mi kanë parë disfatën e armiqve të mi. Dhe veshët e mi kanë parë dhe dëgjuar disfatën e njerëzve të këqij që ngrihen kundër meje. I drejti do të lulëzoj si palma, do të rritet si kedri i Libanit. Amen. Ata që janë mbjellë në shtëpinë e Zotit do të lulëzoj në kopështet e Perëndisë së tonë. Do të japin fryte edhe në pleqëri. Do të jenë të lulëzuar dhe të blert, për të shpallur që Zoti është i drejt. Ai është kështjella ime dhe nuk ka asnjë padrejtësi tek ai. Haleluja. I lexojmë edhe një herë katër vargjet e fundit. I drejti do të lulëzojë si palma, do të rritet si kedri i Libanit. Në fakt, ne jemi drejtësuar në emrin e Jezus Krishtit. Ata janë mbjellë në shtëpinë e Zotit. Ata që janë mbjellë në shtëpinë e Zotit, do të lulëzojnë në kopshtin e Perëndisë tonë. Do të japin fryte edhe në pleqëri. Do të jenë të lulëzuar dhe të blert. Amen. Për të shpallur që Zoti është i drejt, ai është kështjella ime dhe nuk ka asnjë padrejtësi tek ai. Haleluja. Haleluja, lavdi Zotit, o Perëndia e mi shenjt. Tashi kemi arritur tek dhjata e re, tek 1 Tesalonikasit 5. Kapitulli 5. Sa për kohën, Tesalonikasit është letra e apostullit Paul drejtuar Tesalonikasve. Sa për kohën dhe për stinat, vëllezër nuk keni nevojë që t'ju shkruaj, sepse ju vetë e dini shumë mirë se dita e Zotit do të vijë si një vjedhës natën. Sepse kur thon paqe dhe siguri, atëherë një shkatërrim i papritur do të bjerë mbi ta. Ashtu si dhembjet e lindjes të gruas shtatzan dhe nuk do të shpëtojnë. Por ju, vëllezër, nuk jeni në errësirë që ajo ditë t'ju zërë në befasi si një vjedhës. Të gjithë ju jeni bijë të dritës dhe bijë të ditës. Ne nuk jemi të natës, as të territ, le të mos flem, pra si të tjerët, por të rimësgjuar dhe të jemi esëll. Amen. Sepse ata që flejnë, flejnë natën, dhe ata që dehen, dehen natën. Kurse ne, mbasi jemi të ditës, jemi të esëll, duke veshur pazmoren e besimit dhe të dashurisë dhe për përkrenare shpresën e shpëtimit, sepse Perëndia nuk na ka caktuar për zemërim, po për të marrë shpëtimin me anë të Zotit ton, Jezus Krisht. I cili vdiq për ne, kështu që, qofshim zgjuar, qofshim fjetur, jetojmë bashkë me të. Prandaj, ngushëlloni njëri tjetrin dhe ndërtoni njëri tjetrin, ashtu si kurse edhe bani. Amen, amen. Porosi të ndryshme, premtime solemne dhe përshëndetje. Tashmë, vëllezër, ju lutem të keni respekt për ata që mundohen midis jush, që janë në krye në ju, më falni. Tashmë, vëllezër, ju lutem të keni respekt për ata që mundohen midis jush, që janë në krye ndër ju në Zotin dhe që ju qortojnë. Edhe ti vlerësoni,
Shumë në dashuri për veprën e tyre, jetoni në paqe midis jush. Amen. Tani vëllezër, ju bëjmë thirrje t'i qortoni të parregulltit, të ngushëlloni zemër lëshuarit, të ndihmoni të doptit dhe t'i jeni të duruar me të gjithë. Amen. Vështroni se mos dikush t'ia kthej dikujt të keqen me të keq, po kërkoni gjithmonë të mirën, edhe t'i njëri tjetri, edhe t'i të gjithë. Jini gjithmonë të gëzuar. Lutuni pa pushim. Dy gjëra të mrekullueshme. Jini gjithmonë të gëzuar. Lutuni pa pushim. Për çdo gjë falenderoni, sepse i tillë është vullneti Perëndis në Krishtin Jezus për ju. Mos e shuani frymën. Mos i përbuzni profecit. Provoni të gjitha, mbani më të mirën. Hiqni dorë nga çdo dukje e ligë. Dhe Perëndia i paqes ju shenjë të roft, a i vetë të rësisht. Dhe gjithë fryma juaj, shpirt e trup, të ruhet patëmet për ardhjen e Zotit ton, Jezus Krisht. Besnik është a e që ju thret, i cili edhe do t'a bëj. Vëlezër, lutuni për ne, për shëndetin i të gjithë vëlezrit me puthje të shenjë. Ju përbetoj për Zotin, që kjo letër t'ju lexohet gjithë vëllezërve të shenjtë. Hiri Zotit tonë Jezus Krisht qoftë me ju. Amen. Edhe unë jam shumë e sigurt që shumë motra dhe vëllezër e kanë lexuar këtë letër edhe ajo çfarë Pali shkruaj ti, është duke u lexuar, është duke u dashur, është duke u mësuar, është duke u respektuar dhe duke u vënë në praktik, sepse Pali ishte i mbushur me frymën e shenjtë dhe ne e dimë tek 2 Timoteu 3:16 thuhet, dhe gjithë shkrimi është i frymëzuar nga fryma e shenjtë, është i dobishëm për mësim, bindje ndreqe dhe edukim për cilin do që e lexon e do dhe ndjek fjalën e Perëndis. Këto 2-3 të fundit ishin nga unë. Haleluja. Lavdi Zotit, ta falenderojmë Zotin për fjalën e tij. Edhe atë çfarë Zoti foli, edhe atë çfarë Zoti u ka dhënë zemrave tuaja dhe unë besoj që u ka dhënë diçka me patjetër, sepse sa herë që Zoti është në mesin tonë, sa herë që ne jemi duke kaluar kohë me Zotin, Zoti flet, sepse gjithmonë Zoti ka diçka. Nuk e di për ju, por Zoti është duke thënë, jini gjithmonë të gëzuar. Unë nuk e di situatën tuaj, unë nuk i di rrethanat e tuaja, unë nuk i di çfarë ka në mendje tuaja, por unë di një gjë të madhe. Zoti të thotë i gëzuar. Gëzohu gjithmonë në Zotin, edhe lutu pa pushim. Gëzohu sepse nuk fiton asnjë gjë të mërzitesh, nuk fiton asnjë gjë të marrësh lapës e fletet, shkruash do bëj këtë, po kur ta bëj, po si ta bëj, po kështu, po ashtu, le të bësh ç'të duash, asnjë gjë nuk do fitosh. I kemi kaluar edhe i kemi holluar, i kemi sërholluar këto gjëra dhe prapë s'kemi dalë me asnjë vend. Përveç se na janë shtuar thinjat edhe rrudhat, më përpara po lavdi Zotit që tashmë kemi Zotin. Edhe na ka ikur koha kot, edhe le të lutemi. Le të lutemi sepse çdo gjë është duke u parë nga Zoti dhe asnjë gjë nuk ndodh pa lejen e Zotit. Edhe këtu thuhet, për çdo gjë falenderoni, sepse i tillë është vullneti Perëndis në Krishtin Jezus për ju. Gjithçka ndodh, sepse i tillë është vullneti Perëndis. Zoti ka gjithmonë një arsye. Zoti ka gjithmonë një arsye pse lejon situata, ndoshta ne nuk i kuptojmë sot. Ndoshta ne nuk arrim të marrim një shpjegim nesër. Ndoshta ne nuk mundemi për një javë apo për një muaj, por unë besoj se në kohën e ti Perëndia do të tregoj arsyen pse lejoj. Edhe në shumë situata Perëndia lejon që të ndodhin që ai të na forcoj në zemër, që ai të prek zemrat e tona, që ai të mbush zemrat tona, që ai të ndryshoj zemrat e tona, që të ndryshoj mendjen tonë, që të bëhet ai ballafaqimi me të vërtetën edhe të themi, po, kjo ishte, po, këtë unë kam pritur. Në shumë situata, që ne përballemi, Perëndia është duke na dhënë shpeshherë përgjigje. Edhe unë vërtet jam shumë mirënjohës e Zotit, sepse ka patur nga ato lutje që nuk kanë qenë për një muaj apo për dy, por që kanë zgjatur edhe 5-6 muaj, edhe një vit, edhe dy, ndoshta edhe më shumë, aman kur Perëndia është përgjigjur ka qenë wow, urra, qa vepre bën Zoti, se si vepron Zoti, se si bekon Zoti,
se si dhuron Zoti. Kështu që të presim në Zotin, të lutemi në edhe t'i kërkojmë Zotit pa pushim në çfarë do lloj mënyre. Zot na jep zemra lutëse. Zot na mëso se si të lutemi. Zot na mëso se si të vim në pranin tënde me lutje. Zot na mëso se si të nderojmë ty edhe se si të kërkojmë prej teje. Që t'jen lutje të pëlqyera, që t'jen lutje që Perëndia të urdhëroj për përgjigjen e tyre, që t'jen lutje që Perëndia ta mbaj fytyrën e tij të kthyer nga ne dhe le të shkëlqejmë ne nga lavdia e Perëndisë dhe nga gëzimi i Zotit që ai ka për ne. Amen. Ngushëlloni zemër lëshuarit, ndihmoni të dobtit dhe t'i jeni të duruar me të gjithë, Zot Perëndi. Na mëso. Të jemi gati për të pranuar këdo që vjen për të na ngushëlluar në përmjeteje, këdo që vjen për të na kritikuar sepse ishte këtu më përpara. Ti qortoni të parregullti të ngushëlloni zemërthyerit, zemërlëshuarit. Le t'i kërkojmë Perëndis që t'i jemi me zemra të hapura, sa herë që Zoti do të flasi. Ne dim që Perëndia flet në mënyra nga më të ndryshmet, prandaj të themi Zot, le t'a dëgjojmë zërin tënd, ashtu si do ti që të na flasësh. Edhe aty kemi për të parë pastaj bekimin e Zotit, aty kemi për të parë pastaj dashurinë e Zotit, aty kemi për të parë mirësinë e Zotit, aty kemi për të parë se si rritemi në Zotin, aty kemi për të parë ndryshimin, aty kemi për të parë drejt për së drejti me sytë e Perëndis. Amen. Amen, amen Albana. Po dhe amen, të lutemi pa pushim, Zoti sjell bekimet dhe mrekullit në kohën e dur, si pas planit të ti, për jetët tona. Amen. Unë e besoj dhe të gjithë e besojmë të gjithë dhe ne e marim si premtim në emër të Jezus Krishtit, që në sekondin e duhur, në minutat e duhura, Perëndia do flasë për ne, për çfarë do lloj gjëje. Për çfarë do lloj gjëje që Perëndia ka bërë gati për ne, sepse e lexuam më lart, Perëndia ka planin e tij për gjithë secilin prej nesh, edhe ai do ta bëjë në kohën e tij. Amen. Haleluja, o Zot, ne të falenderojmë për fjallën të ndë, Zot, të falenderojmë që ajo është e vërteta, të falenderojmë që ajo është ushqim për ne, të falenderojmë që ajo është jetë, falemderit, o Perëndi, që ti na hap sytë, o Zot, edhe ti na flet në përmjet Biblës, o Perëndi, falemderit, o Zot, që ti na komunikon ne në përmjet fjallës të ndë, Zot, falemderit, Perëndi, për të thesar, kaq të çmuar, Zot, falemderit, o Perëndi, ai mi shenjtë, Jezus Krisht, për çdo fjalë, o Zot, për çdo fjalë, o Zot, që ti ke shkruar në Bibël, o Perëndi. Faleminderit, o Zot, i mishenjtë Jezus Krisht, që ti na bekon çdo ditë, o Zot. Edhe na fal, o Perëndi, kur ne nuk e lexojmë, Zot, na fal, Perëndi, na fal, Zot, i mishenjtë Jezus Krisht. O Perëndi, ne të lutemi dhe të kërkojmë, Zot, Jezus Krisht, atë çfarë ti dhe gjithë secilit, o Perëndi, atë çfarë ti fole gjithë secilit, o Zot. Le të jetë si ajo fara, o Perëndi, që do të mbulohet, Zot, edhe që do të kujdeset ti vetë për të, Perëndi, që atë mbi Zot i mishenjtë Jezus Krisht, edhe le të japi fryte, o Perëndi. Ne duam, Zot i mishenjtë Jezus Krisht, që të japim fryte, Zot, në çdo stin, o Perëndi, ai mishenjtë. Ne duam ashtu si çdo është e psalmi, Zot, që ata që besojnë tek ti, ata që janë mbjellë në tokën tënde, ata do të jenë. Wow, ishte tek psalmi, më duhet ta lexoj prap. Çe psalmi ishte? Ja jetën në matuket. Ata që janë mbjellë në tokën tënde do të lulëzojnë në kopshtin tënd, o Perëndi, ai mi shenjtë, dhe ashtu ne duam të jemi, o Perëndi, duke dhënë fryte, Zot, në çdo stin, o Perëndi, në çdo kohë, Zot, dhe që do të jemi gjithmonë të qelbër, o Perëndi, ashtu siç ti e thua edhe tek psalmi 1, o Zot.
Perëndia i mishenjtë Jezus Krishti, thua Zot tek gjoni 15 o Perëndia i mishenjtë, le të qëndroni në mua, sepse shermendi nuk mund të rri pa hardin dhe nuk mund të jap fryt dhe nuk mund të ushqehet. Prandaj Zot i mishenjtë Jezus Krisht, ne duam të rrim në praninë tënde o Zot. Prandaj ne duam o Perëndia i mishenjtë të na krahasisësh o Zot, edhe të na pastrosh Perëndi. Ne duam Zot të zgjedhim sot o Perëndi të heqim te Zot, të largohet nga ne o Perëndi çdo gjë e panevojshme Zot, çdo gjë Perëndi që nuk ka vlerë për ty Zot, çdo gjë o Perëndi që bën vepra të gabuara Zot, çdo gjë o Perëndi që është me të vërtet kocsi Zot, çdo gjë që është pa vlerë, çdo gjë që nuk vjen nga ty o Perëndi, le të hiqet Zot, le të krasitet nga ti o Perëndi dhe le të hidhet te o Zot. Por ne duam o Perëndia i mishenjtë Jezus Krisht, të marim prej te Zot, të ushqemi prej te Zot, të rritemi në ty o Perëndi dhe të rritemi nga fjala jote Zot i mishenjtë Jezus Krisht, sepse ne duam o Perëndia i mishenjtë që në çdo ditë të ngjajmë ty Jezus, të bëhemi ashtu si ti ishe këtu në tokë o Perëndi, i bindur dhe i përulur Zot Jezus Krisht, sepse ne e dim Zot se sa bekim, se sa i veçantë o Zot, ti ke qenë o Perëndi. Faleminderit Zot i mishenjtë Jezus Krisht, ti le gjithçka. Le gjithçka Zot i mishenjtë Jezus Krisht, dhe erdhe këtu në tokë o Perëndi, si njeri o Zot, dhe jetove me përulje, jetove me bindje dhe gjithçka që ti e bëje dhe në çdo gjë që ti thoshe, ti duhet t'i jepje lavdi. Dhe për të gjitha ti ngrije sy drejt qellit dhe thoshe, o ati im, unë e di që ti më ke dëgjuar, unë e di që ti më ke dërguar, unë e di që po bëj plani dhe vullnetin tënd, unë e di që ti i plotëson lutjet e mia sepse unë dhe ti jemi një, por unë i them këto theti Jezus Krisht që këta të dëgjojnë edhe të kuptojnë dhe të pranojnë që unë vin nga ti. Zoti i mishenjtë Jezus Krisht, edhe ne duam të bëjmë ato çfarë dëgjojmë nga ty. Edhe ne duam të bëjmë ato çfarë zëri yt thot. Edhe ne duam o ati dashur. Edhe ne duam o atë Perëndi që ti plotësosh lutjet e tona kur ne kërkojmë në emër të Jezus Krishtit. Prandaj lutemi dhe kërkojmë frymë shenjtë na udhëhiq. Na udhëhiq në gjërat që ne do të bëjmë në kohën e vazhdim, në ditët e ardhshme, javët, muajt edhe vitet. Prandaj Perëndia i mishenjtë, ne dorëzohemi në ty Zot, edhe themi Perëndi, na ndihmo Zot, të ecim në rrugën në të cilën ti na ke thirrur o Perëndi. Na ndihmo Zot Jezus Krisht, sepse ne nuk duam Zot të devijojmë o Perëndi, ne nuk duam Zot të shohim as majt as djatht as Perëndi. Por ja Zot i mishenjtë Jezus Krisht që shpesher Zot, pas të ndimit ne bijem o Perëndi dhe bijem prej tyre Zot edhe ka raste që edhe na pëlqen o Perëndi, ti dit vërtetat Zot dhe ty nuk të pëlqen të justifikohemi, Zot Jezus Krisht, apo të vim me fjalë të kota, Zot, për para te, por për ty është më e mirë dhe më e pëlqyer, Zot, të vim të penduar dhe të kërkojmë falje, Zot. Edhe ne themi na fal, Perëndi, për çdo gjë, Zot, që e kemi bërë, por që ty nuk të ka dhënë lavdi. Edhe faleminderit, Zot, i mishenjtë Jezus Krisht, për çdo gjë që ne kemi bërë, Zot, që ka qenë si pas te je, Perëndi. Faleminderit o Zot, faleminderit o Perëndi, sepse kjo është vetëm prej te je, Zot. Kjo është vetëm prej te je, o Perëndi, që na ke drejtuar dhe na ke udhëhequr, o Perëndi. Faleminderit o Zot, Jezus Krisht. Haleluja o Zot, haleluja o Zot. Haleluja o Perëndi. Amen o Zot. Nuk e di nëse kishte ndonjë lutje apo jo. Ah, paska patur... Apo i lecova të këti Timoteu, i lecova këto. Nuk i di nëse ka ndonjë pik lutje. Mirë, lutemi për pikat e agjerimit që ishin sot të gjithë bashk. Ua, tash i është darkë dhe zakonisht shumë ditë lindje festojë në darkë. Të pak të ne në mbrëmje i festojmë ditë lindjet. Nuk i di kush e ka pasur ditë lindje në sot. Por për të gjithë që e kam pasur ditëlindje, në atë i dashur, ne të falenderojmë për çdo motër edhe për çdo vëlla, o Perëndi që ti e ke sjell në jetë o Zot. Edhe për ata që janë duke festuar ditëlindjet e prindërve, të motrave, të vëllezërve, të nipërve apo edhe të stërnipërve, o Perëndi i mishenjtë Jezus Krisht. Ne të falenderojmë Zot dhe të jemi mirënjohës o Perëndi për jetën që u ke dhënë o Zot, për mundësinë që u dhe o Perëndi
të dëgjonin emrin tënd Zot Jezus Krisht, të pranonin ty Perëndi dhe të ishin në familjen tënde Zot. Ne i bekojmë në emrin tënd të shenjt Perëndi dhe themi faleminderit o Zot. Faleminderit o Perëndi për ta o Zot. Ne lutemi dhe kërkojmë Perëndi e mi shenjt dhe shpallin bekimet e tua Zot, mirësinë tënde Zot, paqen tënde Zot. Qetësinë dhe gëzimin tënd o Perëndi, ne shpallim që dora jote le të jetë mbi ta o Zot. Ne shpallim o Perëndi e mi shenjt Jezus Krisht që fytyra e tyre të shkëlqejë o Zot, për shkak se ti je o Perëndi e mi shenjt mbi ta o Zot. Ne lutemi dhe kërkojmë o Perëndi e mi shenjt Jezus Krisht që hapat e tyre të jenë të bekuar o Zot, dhe kudo ku këmbët e tyre shkelin Perëndi le të çojnë paqen tënd e Zot, edhe bekimin tënd o Zot me fjalën e tyre o Perëndi. Le të jenë zemrat e tyre o Perëndi të gëzuara Zot dhe të çojnë gëzimin kudo ku ata vënë o Perëndi. Le të jenë mendjet e tyre Zot i mishenjtë Jezus Krisht të bekuara nga ty o Zot, dhe le të jenë Perëndi duke dhënë o Zot i mishenjtë Jezus Krisht fjalë të mençura Zot, dhe duke folur fjalë të mençura Perëndi kudo ku ata vënë o Zot. Ne lutemi dhe kërkojmë Perëndi ashtu si ti i ke prekur o Zot fuqishëm me dorën tënde Perëndi, kudo ku ata vënë o Zot me anë të duarve të tyre o Perëndi e mishenjtë, të bën shenja dhe mrekulli o Zot. Ne lutemi dhe kërkojmë Perëndi ashtu si ti i ke ndryshuar dhe i ke transformuar o Perëndi e mi shenjtë Jezus Krisht. Ne lutemi dhe kërkojmë Zot, kudo ku ata vënë dhe kudo ku ata çojnë dorën o Perëndi, kudo ku ata do të luten o Zot, le të ndryshojnë jetët e njerëzve Perëndi. Ne i bekojmë me jetë i qatë o Zot, me jetë i qatë edhe me bollëk o Perëndi, me pa dhe me gëzimin tënd Jezus Krisht. Në emrin tënd u themi të gjithëve u bofshin nga 100 edhe Perëndia ju bekoft, ju bekoft, ju bekoft shumë. Gëzofshi, gëzofshi vitet të gjata dhe plot bekime, qofshin ditët e tuaja të gëzuara në zemër, qofshin ditët e tuaja të bekuara, qofshin netët e tuaja të bekuara, qofshin me të vërtet bekim, ashtu si Perëndia ka dashur dhe ka pëlqyer që juve tjeni. Le tjeni gëzim për Zotin, gëzim për familjet e tuaja, le tjeni duke transmetuar mesazhin e Perëndis. Le tjeni dritë kudo që shkoni, le tjeni krip. Le tjeni inkurajim edhe ngushëllim për të gjithë. Le tjeni duke ngushëlluar zemrat e dobta, le tjeni duke të quar shërimin e Perëndis për ato zemrat të sëmura edhe të lodhura, të qoni shplodhjen e Perëndis, le tjeni duke të quar forcën e Zotit, le tjeni me të vërtet dora, syri, goja, këmba Jezus Krishtit që ishte këtu në tokë, le tjeni gjymtyrët e vyer në trupin e Krishtit. Zoti ju bekoft, Zoti ju bekoft edhe ju përdort fuqishëm. Gëzimi Zotit qoftë forca juaj, edhe unë e di që me Perëndin tim dhe me Perëndin tuaj dhe me Perëndin ton që është i njëjti dhe i vetmi Jezus Krisht, mund të bëni ju gjithçka dhe mund të bëjmë ne të gjithë gjithçka. Ne me Perëndin bëjmë gjithçka. Haleluja, haleluja, sepse fjala tregon, jeta tregon, momenti tregon, e vërteta kështu është. Ne me Perëndin arrim të bëjmë gjithçka. Ne me Perëndin ton bëjmë gjithçka. Haleluja o Zot. Lutemi për pikat e agjërimit, lavdi Zotit, sa shumë Zoti flet, sa shumë Zoti jep. Wow, është kaq i mrekullueshëm Zoti. O Perëndia e mi shenjtë, ne vim Zot si në çdo moment o Perëndi për para fronit tënd, sepse s'kemi ku të shkojmë tjetër përveç se tek ti o Perëndi. Nuk kemi ku të vemi tjetër o Zot përveç se tek ti o Perëndia e mi shenjtë. Ne ngrem duart o Zot, ne ngrem sytë o Perëndi, ne ngrem zemrat e tona Zot për para fronit tënd o Perëndi e mi shenjtë Jezus Krisht, dhe njëkohësisht përulemi o Perëndi për para prezencës edhe madhështisë tënde o Zot. Ne të falenderojmë o Perëndi e mi shenjtë që i tillësh plani yt o Zot, e tillësh dëshira jote Zot i mi shenjtë Jezus Krisht, që ne të lutemi Zot edhe të kërkojmë në emrin tënd Jezus Krisht për para atit Perëndi. Ne lutemi dhe kërkojmë Zot bekimet e tua Perëndi, ne lutemi dhe kërkojmë mbrojtjen tënde Zot. Ne lutemi dhe kërkojmë favoret e tua Perëndi, ne lutemi dhe kërkojmë liri edhe çlirim Zot i mishenjtë Jezus Krisht për zemrat edhe për mendjet e tona o Perëndi. Ne lutemi dhe kërkojmë Zot të jemi dhe të marrim o Perëndi nga ty Zot guxim edhe forcë Perëndi. Ne duam të jemi besnik Zot i mishenjtë Jezus Krisht. Ne
Duam, o Zot, të vim përëndi dhe të qëndrojmë të patundur, Zot Jezus Krisht. Ne duam, o përëndi, e mi shenjt, Jezus Krisht, që çdo lutje jona, o përëndi, tjetë e pëlqyer për parate e Zot, sepse ne dim, përëndi, e mi shenjt, që ashtu do të marim përgjigjet, o Zot. Ne duam, përëndi, që këto lutje, Zot, jenë një parfum i mirë për parate jo, o përëndi, e mi shenjt, Jezus Krisht. Ne lutemi dhe kërkojmë, o Zot, i mi shenjt, Jezus Krisht, në këto momente, o përëndi, e mi shenjt, që zëri ju ti forte dhe i fuqishëm, o përëndi, Perëndi, ti flasit çdo zemre, o Zot, ti flasit çdo mendje, o Perëndi, li ti flasit çdo trupi, Zot, çdo gjymtyre, Perëndi, çdo kocke, Zot, i mishenjt, Jezus Krisht, në jetë, Perëndi, i mishenjt, për paqe, Zot, për gëzim, Perëndi, për shprodhje, Zot, Jezus Krisht, për restaurim, Zot, për shërim, o Perëndi, i mishenjt, Jezus Krisht, për çlirim, Zot, i mishenjt, Jezus Krisht, për ta bekuar, Zot, i mishenjt, Jezus Krisht, për t'i dhënë forca të reja, Zot, për t'u ngritur në këmbë, o Perëndi, i mishenjt, për të parë Ty, Zot, i mishenjt, Jezus Krisht, dhe ne të rrasim trupin, le të kthehet në emër të Jezus Krishtit. Çdo trup, o Perëndi, i mishenjt, Jezus Krisht, ne të rrasim në emrin tënd, le të marri jetë. Le të marri jetë, o Perëndi, i mishenjt, në gjithë qenien njerëzore, Zot, në gjithçka që është i bërë trupi, o Perëndi, i mishenjt. Le të marri jetë, o Perëndi, në gjymtyrë, o Zot, le të marri jetë të tiparit, o Perëndi, le të marri jetë mendja, Zot, zemra, Perëndi, i mishenjt, aty ku kanë qenë të bllokuara, Zot, të lodhura, Perëndi, aty ku kanë qenë padituri, Zot i mishenjt, Jezus Krisht, aty ku kanë qenë vuajtje, Zot i mishenjt, Jezus Krisht, aty ku kanë qenë të zemëruara, o Perëndi, aty ku kanë qenë të tradhtuara, Zot, të braktisura, të mohuara, Perëndi, të bullizuara, Perëndi, i mishenjt, Jezus Krisht, aty ku kanë qenë të ndara, Zot, të coptuara, Zot, Jezus Krisht, të mos përfillura, Perëndi, të hedhura, Zot i mishenjt, Jezus Krisht, aty ku kanë qenë të ignoruara, o Perëndi, të padashura, Zot i mishenjt, Jezus Krisht, aty ku janë shpallur të pavlera, o Perëndi, i mishenjt, ne lutemi dhe kërkojmë në emrin tënd të shenjt, Jezus Krisht, le të kthehet gëzimi, Zot, le të marrin gëzimin tënd, Perëndi, le të kuptojnë, Zot Jezus Krisht, se kanë vlerë për ty, o Perëndi, le të kuptojnë, Zot i mishenjt, Jezus Krisht, dhe të gëzojnë, Perëndi, se ti ke çmuar të vlefshëm, Perëndi, se ti u ke dhënë një identitet dhe një emër të ri, ti ke quajtur bi dhe bijat e tu, o Ati dashur. Lutemi dhe kërkojmë, o Perëndi, e mishenjt, Jezus Krisht, që sy të fokusohen në ty dhe në atë çfarë ti ke folur për ne, Zot, jo çfarë të tjerët flasin për ne, o Perëndi. Ne duam, Zot, i mishenjt, Jezus Krisht, të besojmë atë çfarë ti flet, Zot, jo atë çfarë ne flasim, Perëndi, jo atë çfarë bota flet, Zot, jo atë çfarë mësuesët apo prindrit, Zot, apo burrat apo motrat, vëllezërit flasin, por atë çfarë ti flet për ne, o Perëndi. Zot i mishenjt, Jezus Krisht, ne lutemi dhe kërkojmë, Zot, paqen tënde, Perëndi. Ne lutemi dhe kërkojmë atë paqe, Zot i mishenjt, Jezus Krisht, që atë i kalon gjithçka, je Zot, dhe që qëndron mbi gjitha, Zot, dhe nuk lejon që ne të biem dhe të rrëzohemi, o Perëndi, në zemrim, në mendime, në situata, në halle, në prova, në sprova, Zot, por të qëndrojmë të gëzuar, o Perëndi, i mishenjt, dhe të qëndrojmë në fort, o Zot, dhe të qëndrojmë të fort, o Perëndi, i mishenjt. Ne lutemi dhe kërkojmë, Zot, për atë paqe, Perëndi, që atë i kalon çdo dhimbje, Zot. Ne lutemi dhe kërkojmë për atë paqe, Perëndi, që vjen vetëm nga Ti, Zot, i mishenjt, Jezus Krisht. Ne lutemi dhe kërkojmë, o Zot, për paqe në trupin tënd, për paqe në gjymtyrët e Tu, Zot, për paqe në popullin tënd, Perëndi, i mishenjt, Jezus Krisht, sepse ashtu si fjala Jote thot, të gjithë jemi të Krishtit. Të gjithë jemi të Krishtit, të gjithë jemi të Jezus Krishtit. O, Perëndi, i mishenjt, le ta kuptojmë shumë qartë këtë gjë, Zot, i mishenjt, Jezus Krisht, se të gjithëve na ke thirrur Ti, Zot, se të gjithë duam të ndjekim Ty, Perëndi, se të gjithë duam të jemi shembull ashtu siç Ti ishe, Jezus Krisht, këtu në tokë, se të gjithë duam të bëjmë vepra të mëdha ashtu siç Ti, Jezus Krisht, bare, se të gjithë duam të jemi të mbushur ashtu si Ti, Jezus Krisht, ishe me frymën e shenjtë, se të gjithë duam të jemi të bindur dhe të përullur, ashtu si Ti, Jezus, biri i Perëndis, ishe përpara Atit tënd. Prandaj lutem dhe kërkojmë, Perëndia, i mishenjt, Jezus Krisht, duke dashur, o Zot, të bekojmë çdo motër dhe vëllau, Perëndi, duke dashur, o Perëndi, i mishenjt, me dashurin tënd, e Zot, çdo motër dhe çdo vëllau, Perëndi, duke sjell përpara fronit tënd, o Zot, dhe duke të adhuruar Ty, o Perëndi, i mishenjt. Pavarësisht se si është, Zot, pavarësisht si ne mendojmë, Perëndi, pavarësisht se si ne e shohim njëri tjetrin, o Zot, unë lutem dhe kërkoj, Perëndia, i mishenjt, Jezus Krisht, ne të kërkojmë, o Zot, ashtu si Ti e sheh, o Perëndi, le ta shohim edhe ne, Zot, sepse Ti më ke folur qartë dhe më ke thënë, Perëndi,
Cuediti se si kam un mardhën jet me ta, cuediti se si un flas me ta, cuediti se qfar un jam duke bërë në ta, për ta edhe me ta. Edhe unë të falenderoj, Zoti mi shenjtë Jezus Krisht, të falenderoj Perëndi që ti më fole ka qartë, Zot. Edhe falemderit që ti kritikon kaq bukur Perëndi dhe kaq ëmbël Zot. Falemderit që ti mëson në mënyrë kaq të mrekullueshme Perëndi. Prandaj un lutem për çdo motre vëllau Perëndi, ai mishen, qoftë pastor Zot, qoftë drejtues Perëndi, un gjithëtar o Zot, në çfarë do lloj emri që ti e ke dhënë thuntit o Perëndi, ai mishen, shërues, shlirues o Perëndi, ai mishen Jezus Krisht. Un lutem për të gjithë o Perëndi, ai mishen Jezus Krisht. Duke ti sjell ty o Zot përpara fronit tënd, përpara duar vetë tua Perëndi edhe veten time sot. Edhe lutem dhe kërkoj Perëndi, na preko sot. Na preko Perëndi ai mi shenjt Jezus Krisht edhe na folo sot. Na ndryshoj Perëndi ai mi shenjt. Le të jemi duke dashur o Perëndi pikë parë ty Zot edhe mbretërinë tënde. Fjalën tënde Zot edhe fytyrën tënde ta shohim o Perëndi dhe ne e dim Zot Jezus Krisht që ti thua o Zot i mi shenjt. Kush i bën fjalën time më ka parë mua? Zot, ne duam o Perëndi. Ne duam Zot i mishenjtë Jezus Krisht që të ndjejmë atë buzëqeshjen tënde Zot, ku ti e përcjell në ne Perëndi nëpërmjet paqes që na jep o Zot. Ne duam o Perëndi të ndjejmë atë forcën dhe prezencën tënde Zot, që depërton në ne o Perëndi i mishenjtë kur ti na prek o Zot. Aq but o Perëndi me fjalën tënde Zot. Kur ti na flet o Perëndi, kur ti vepron o Zot qetësisht dhe butësisht në zemrat e tona Perëndi. Ne duam të ndjejmë Zot i mishenjtë Jezus Krisht praninë tënde o Zot fitimtare, kur shohim Zot se si kemi fituar Perëndi, pa parë o Zot se sa e fort ka qenë ajo luftë Perëndi, pa qenë pjesa e asaj lufte Zot, por ti vetë ke luftuar o Perëndi e mishenjtë Jezus Krisht. Sepse ti na do o Perëndi. Ne lutemi dhe kërkojmë o Zot i mishenjtë Jezus Krisht për gjithë popullin tënd o Zot. Ti japësh forca o Perëndi. Ti rigjenerosh Zot i mishenjtë Jezus Krisht në gjithçka Zot që ata kanë nevojë o Perëndi. Ata që kanë o Zot jepu akoma edhe më shumë o Perëndi. Ashtu siç thot fjala jote Zot, një masë mire ngjeshur o Zot, gufuse do të bjerë mbi ju Perëndi, saqë ju nuk do ta mbani dot, por do të kërkoni të tua jepni dhe të tjerve. Kështu le të jemi ne o Perëndi dhënës të bekimeve të tua Zot, dhënës në lutje Perëndi, dhënës me anë të vargjeve Zot, dhënës të bekimeve me anë të fjalës tënde o Perëndi e mishenjtë, dhënës të bekimeve Zot në çdo mënyrë Perëndi që ti do Zot dhe që ty të pëlqen o Perëndi. Kështu le të jetë kisha jote o Perëndi nga lindja në Perëndim Zot, nga jugu në veri o Zot, nga çdo skaj botës Perëndi, kështu le të jetë kisha e Jezus Krishtit o Zot i mishenjtë Jezus Krisht, kështu le të jetë kisha jote o Perëndi, ajo e cila ti po bën gati o Perëndi si nusen tënde Zot, ajo të cilën o Perëndi ti e ke thirrur në emër Zot Jezus, ashtu le të jetë o Perëndi dhe ashtu le të bëhet o Zot. Perëndia e mishenjtë Jezus Krisht, ne lutemi dhe kërkojmë o Zot për para fronit tënd tash o Perëndi, të gjithë në një mendje të vetme Zot, ashtu siç ishin apostujt o Perëndi, dhe duket Zot se ti ke vepruar fuqishëm dhe ti vepron fuqishëm Perëndi, kur janë në një mendje të vetme bijtë tu Zot dhe kur kërkojnë në frym dhe në të vërtetë o Perëndi. Ne lutemi Zot i mishenjtë Jezus Krisht dhe kërkojmë Zot, shtrije dorën tënde Perëndia e mishenjtë mbi kombin tonë Zot, shtrije dorën tënde o Perëndia e mishenjtë mbi Shqipërinë o Zot, edhe beko e Perëndi. Ne lutemi dhe kërkojmë Zot Jezus Krisht le të çlirohet bekimi o Perëndia e mishenjtë. Ne lutemi dhe kërkojmë Perëndi le të thyen mallkimet shekullore Zot, le të thyen lidhjet shekullore Perëndi, le të thyen prangat shekullore Perëndi, le të thyet Zoti i mishenjtë dhe të shkatërrohet Zot gjithçka që është bërë o Perëndia i mishenjtë Jezus Krisht, nga shtetet o Zot që e kanë zotruar, nga mbretërit o Perëndi që kanë sunduar për vite dhe për shekuj me radhë o Zot, nga martesat që janë bërë o Perëndi me shtete Zot dhe me qytetar të shteteve të ndryshme Perëndi. Le të çlirohet o Zot i mishenjtë Jezus Krisht nga çdo lutje dhe nga çdo altar që janë ngritur o Perëndia i mishenjtë. Le të çlirohet Perëndi Shqipëria Zot nga çdo mallkim që është hedhur mbi të Zot. Edhe na fal Perëndi, na fal Zot, na fal Perëndi. Kur ne Zot kemi folur Perëndi dhe jemi bërë bashkë me ta Zot dhe kemi thënë po vështirësh, po në Shqipëri është bërë një jetë e vështirë, po në Shqipëri nuk jetohet, po në Shqipëri
Po në Shqipëri kjo, po në Shqipëri ajo. Na fal ne Perëndi kur jemi bërë ankus, na fal ne Perëndi kur jemi bërë. Mos mirë njohë, o Zot, na fal o Perëndi, na fal Zot, edhe ki më shirë për ne o Perëndi, jemi shenjtë Jezus Krisht. Prandaj Zot, në këto momente Perëndi jemi shenjtë, ne kthejmë Zot, atë çdo fjalë që e kemi thënë o Perëndi, në këtë mënyrë Zot, kaq të pahishme Perëndi dhe mallkuese për Shqipërinë Zot, ne i kthejmë në bekim në emër të Jezus Krishtit. Ne i kthejmë në bekim të gjitha fjalët o Zot që janë thënë për tokën shqiptare Zot, për malet shqiptare Perëndi, për lumenjt shqiptar o Zot, për qiellin shqiptar Perëndi, për popullin shqiptar Zot Jezus Krisht. Ne lutemi dhe kërkojmë Zot shërim o Perëndi për moshat e treta Zot, për zemrat e tyre Perëndi të lodhura Zot, të braktisura Perëndi, të vuajtura Zot. Të lëna o Perëndi jemi shenjtë, herëherë të harruara Zot Jezus Krisht, ne lutemi dhe kërkojmë Zot shërim për to Perëndi, shërim për ato zemra Zot i shenjtë Jezus Krisht, dhe nuk ka shërim më të madhe Zot se sa prekja jote Perëndi, nuk ka shoqërim më të madhe Zot se sa ti të bësh atyre, prandaj të lutemi o ati shenjtë në emër të Jezus Krishtit Zot, për ata që janë jetë Zot e që kanë akoma vite jetë o Perëndi, tu jepet mundësia Zot dhe privilegji, le të dëgjojmë për ty Zot dhe për emrin tëndë Perëndi, edhe letë të të pranojnë ty Zot që vitet e mbetura o Perëndi të moshës së tyre letë i kaloj në shoqërinë tënde e Zot. Ne të falenderojmë Perëndi për shtëpitë azilit Zot të moshuarve Perëndi që janë ngritur Zot. Faleminderit Perëndi që ti ke folur Zot dhe je kujdesur në mënyrë kaq të mrekullueshme Zot. Ne lutemi dhe kërkojmë Perëndi jemi shenjtë për ata persona Zot, për këtë personel o Perëndi. Ti bekosh, Zot, edhe ne dim Perëndi që nuk është punë lehtë, Zot, nuk është fare lehtë, Perëndi, jemi shenjtë, por lutemi, Zot, edhe ti ndërgjegjësosh, Perëndi, tu japësh një zëmër të butë, Zot, tu japësh një zëmër të mishtë, Perëndi, mos t'jen vetëm të fokusuar, Perëndi, hajtë po bikë të 8 orë, apo 9 orë, se si kanë oraret, Zot, Jezus Krisht, të marim ato leke dhe tikin, pa të tjerat, pa kërën si ka, Zot, jepu një zëmër prej mishtë, o Perëndi. Jepu një zëmër prej mishë, o Zot, Jezus Krisht. O Perëndi, gjithashtu ne të lutemi, Zot, edhe për rinin shqiptare, Zot. Ne të lutemi për rinin shqiptare, o Perëndi, e mishenjt. Ne lutemi dhe kërkojmë, Zot, i mishenjt, Jezus Krisht, pikë së pari për zëmrat e tyre, Zot. Ne lutemi dhe kërkojmë, o Perëndi, e mishenjt, Jezus Krisht, të hapet rruga jote, Zot, dhe të vej deri në zëmrat e tyre, deri në mendjet e tyre, Perëndi, që unçilli i tu jepet, Zot. Që emri i tu, Perëndi, e mishenjt, Jezus Krisht, prezantohet. Ne të lutemi dhe të kërkojmë, o Perëndi, e mishenjt, Jezus Krisht, që çdo i ri dhe çdo e re, o Perëndi, të prezantohet me ty, Zot, të njihet me ty, Zot, të të pranoj ty si shokun dhe si mikun më të mirë, o Perëndi, Zot, ti e duke e parë gjithë rinin shqiptare, Perëndi, ashtu si ti lejove që unë të shoh, Zot, se si vraponte, si si vraponte, o Perëndi, në për ato dyer të mëdha, Zot, ku në për klube, Zot, në për lokale, në për diskoteka, Zot, në për gjëra kaq të ndryshme, o Perëndi, e mishej, ku për të parë dorën, Zot, ku për të luajtur, letra Zot, bigjoz Perëndi, ku për të kthyer një gotë o Perëndi e mishenjt, ku për të bërë plane Zot edhe kurthe o Perëndi e mishenjt, ku për të mashtruar dikë Zot apo në prit për dikë Perëndi, ti je duke i parë shumë mirë këto gjëra Zot që ndodhin o Perëndi në rinin Zot shqiptare Perëndi, o Zot i mishenjt Jezus Krisht. Ti thua o Zot Jezus Krisht në fjalën tënde që do të ndodhin shumë gjëra Perëndi dhe janë duke ndodhur o Zot. Kaq shumë gjëra po ndodhin, kaq shumë sytë tan shohin, kaq shumë veshë tan shohin Zot, por të lutemi Perëndi. Të lutemi Zot, ki hir për rinin shqiptare Perëndi. Ki hir për rinin shqiptare Zot. Fali pa udhësit e tyre Perëndi, fali mëkatet e tyre Zot. Fali e sjelljen e tyre të pahishme dhe të turpshme Perëndi. Fale këtë sjellje të pahishme dhe të paturpshme Perëndi, fale Zot. Fale Perëndi e mishenjt Jezus Krisht dhe fol ti o Zot nga froni yt. Fol ti o Perëndi e mishenjt nga shenjtëroria jote Zot në favor të rinisë shqiptare Perëndi. Fol Zot në zemrat e tyre dhe në mendjet e tyre o Perëndi e mishenjt Jezus Krisht dhe le ti bëhen gati o Zot. Le të bëhen gati o Perëndi e mishenjt kur fjala jote tu serviret o Perëndi ta pranojnë o Zot. Ne të lutemi Perëndi dhe të kërkojmë Zot edhe për mënyra punësimi Zot për rinin shqiptare Perëndi, sepse realisht o Zot një pjesë e madhe nuk kanë punë Perëndi, nuk kanë me që të kalojnë ditën Zot edhe shkojnë sa në një mur o Perëndi në një cep o Zot, sa në një karrike o Perëndi në një shesh o Zot, prandaj lutemi dhe kërkojmë o Perëndi, le të jenë o Zot Jezus Krisht të rinj dhe të reja Zot që
do të kenë mundësi o Perëndi të punësohen o Zot, të duan punën Perëndia e Mishenjtë Jezus Krisht, edhe pse në shumë raste Zot ata nuk shkojnë të punojnë Perëndi në vendet e punës o Zot për të cilat ata kanë studiuar Perëndi, por të lutemi dhe të kërkojmë Perëndi të jenë duke dashur punën o Zot, të jenë duke kuptuar Perëndi që nuk do të varen qitjet nga prindrit apo nga motrat, të bëhen përfitues o Perëndi nga të tjerë, të presin nga të tjerë Zot, të rrinë me dorën lypur mi jepti, mi jepti Zot. Lutem dhe kërkojmë në emrin tënd të shenjtë, madje lutemi të gjithë Perëndi dhe kërkojmë në emrin tënd të shenjtë Jezus Krisht, le të ndryshojmë mendjen rinia shqiptare Zot, le të jetë një rini Perëndi që do të dëshirojë të punojë Zot, le të jetë një rini Perëndi që do të dëshirojë Zot Jezus Krisht, atë jetojë Zot Jezus me financat e tyre o Perëndia e Mishenjtë, le të jetë një rini o Perëndi e cila nuk do të rigjithmonë o Perëndi dhe gjithkohon Zot duke kërkojtur nga prindrit Perëndi. Ne të lutemi dhe të kërkojmë Zot, që rinia shqiptare Perëndi le të ndryshoj Zot, le të ndryshoj o Perëndi sjellje Zot edhe mënyrën e të jetuarit, stilin e të jetuarit o Perëndi. Ne të lutemi dhe të kërkojmë Perëndia e Mishenjtë, le të zbresim me këmbë në tokë Perëndi. Në tokë Perëndi, le të bëhet rinia shqiptare e zgjuar o Zot, le të bëhet rinia shqiptare e pjekur o Perëndi në mendime Zot, le të bëhet rinia shqiptare e zgjuar o Perëndi, le të doj rinia shqiptare Zoti Mishenjtë Jezus Krisht jetën e ti o Perëndi. Të pastër, shumë dashuri të gabuara Zot, nga kaq shumë o Perëndia e Mishenjtë Jezus Krisht, lidhje të gabuara Zot, nga kaq shumë bashkëjetesa të Në shumë raste Perëndi kanë lënë o Zot shenja të hidhura Zot, kanë shkuar deri në vdekje Perëndi, deri në vetvrasje Zot. Të lutemi dhe të kërkojmë o Perëndia e Mishenjtë dhe i themi jashtë, jashtë këtyre dëshirave, jashtë këtyre normale, të duken krejt normale, sepse hajtë këshu bëhet në Francë, këshu në Itali, këshu në Amerikë, keni qenë të mbyllur, keni qenë të izoluar, kjo është jeta, jashtë ky mashtrim nga rinia shqiptare. O Zot, Perëndia e Mishenjtë, ne lutemi dhe kërkojmë, Zot, për një rini shqiptare të bekuar, Zot, për një rini shqiptare, ne duam, O Zot, ne duam o Zot që të eci në rrugën tënde Perëndi. Ne duam o Zot për fëmijët e tanë o Perëndi të eci në rrugën tënde Zot. Ne duam për niprit e tanë të eci në rrugën tënde Zot. Ne duam o Perëndi për kushërinë Zot, për të afërmit. Ne duam për të gjithë o Perëndi që të eci në rrugën tënde Zot, të edhin te i mburjen e tyre Zot, egoizmin e tyre Perëndi, mashtrimin Zot, atë forcën o Perëndi e Mishenjtë pasat cilës o Zot fshihet një dobësie madhe o Perëndi. Të hedhin te Zot i Mishenjtë Jezus Krisht, atë paraqitjen e egër Zot Jezus Krisht, edhe atë paraqitjen e padëshiruar o Zot. Le të hedhin te atë karakter të padëshiruar o Perëndi e Mishenjtë, të panevojshëm për ta mbajtur Zot. Ne të lutemi dhe të kërkojmë Perëndi për një Shqipëri Zot që kërkon të prezantohet gjithsecili Zot në atë që ai është në të vërtetë o Perëndi. Ne të lutemi dhe Perëndia im Jezus Krisht, fol në favor të rinisë shqiptare Zot. Fol në favor të rinisë shqiptare o Perëndia im Mishenjtë dhe i lëm të rinjtë në dorën tënde Zot. I lëm të rinjtë në dorën tënde o Perëndi. O ati Shenjtë, ne të lutemi dhe për fëmijët o Zot. Ne të lutemi Perëndi nga Gjimës Krisht dhe askush tjetër Perëndi. Le të japim atyre fjalën tënde Zot. Le t'i këshillojmë ata me fjalën tënde o Perëndia im Mishenjtë Jezus Krisht. Le të lutemi pa pushim për fëmijët e tanë o Zot Jezus Krisht. Le t'i jemi o Perëndia im Mishenjtë në çdo moment o Zot duke kërkojtur ndihmën tënde Zot dhe mbrojtjen tënde Perëndi dhe ne shpallim qakun tënd mbrojmë mbi fëmijët e tanë o Zot. Mendja jote në mendjet e tyre o Perëndia im Mishenjtë. Fjala jote Zot le të jetë në mendjet e tyre Perëndi dhe le ta dëshiroj fjalën tënde Zot më shumë se sa ajri që thithin Zot, më shumë se sa ari Zot, më shumë se sa diamanti Zot, le të jetë e bukur fjala jote o Perëndi në veshët e tyre Zot dhe për zemrat e tyre o Perëndi. Por ne të lutemi Zot i Mishenjtë Jezus Krisht që të jenë bekim Zot kudo ku janë o Perëndi. Le të jenë bekim Zot kudo ku janë fëmijët e tanë Perëndi, le të bëjnë dallim Zot i Mishenjtë Jezus Krisht dhe kur bashkë moshatarët e tyre ti shohin o Zot, atëherë le të dëshirojnë dhe ata o Perëndi të jenë si ta o Zot.
prandaj të lutemi Zot Jezus Krisht për moshën e gjimnazistëve dhe poshtë o Perëndi. Të lutemi dhe të kërkojmë për ta Zot i mishenjtë Jezus Krisht. Hir Zot. Hir edhe mëshirë o Perëndi. Të lutemi dhe për ta Zot i mishenjtë Jezus Krisht, u jepet fjala jote Zot, si privilegj Perëndi që vjen prej Teje Zot, si dhurata më e mrekullueshme që vjen prej Teje Zot Jezus Krisht. Vepra që ti bëre në kryq o Zot, edhe le të pranojnë o Perëndi e mishenjtë. Le të pranojnë ty o Perëndi. Ne lutemi dhe kërkojmë Zot i mishenjtë Jezus Krisht që sa më larg telefonave Perëndi, sa më larg lojrave, Zot, që janë në telefon, Perëndi, sa më larg personazheve negative, Zot, që janë për telefona, Zot, sa më larg telenovelave, Zot, sa më larg gjërave, Zot, që janë duke parë në telefona, Zot, apo edhe në televizione, o Perëndi, sa më larg këtyre aktiviteteve, Zot, që nuk janë as pak të shëndetshme, o Perëndi, për mendjen e tyre, Zot, por thjesht krijojnë, Perëndi, edhe duan, o Zot, që ata të marrin pjesë, o Zot, edhe të futi në brëndësi të tyre, o Perëndi, një pjesë të karaktereve, Zot, që ata shohin, o Perëndi, dhe duan të ngjajnë akoma më shumë atyre, Zot. Ne të lutemi dhe të kërkojmë, o Perëndi, e mishenjtë Jezus Krisht. Ne të lutemi, Zot, edhe të themi, o Perëndi, e mishenjtë Jezus Krisht. Bëj gati edhe këto zëmra, Perëndi, për fjalën tënde, Zot. Bëj gati edhe këto mendje, o Perëndi, për fjalën tënde, Zot. Që kur të flitet për ty, o Perëndi, le të pranoj, Zot. Perëndi, kjo është lutja që ne kërkojmë për ta, Zot, mbroj Perëndi dhe kujdesu, Zot, mbroj Perëndi e mishenjtë, Jezus Krisht, ne dimo, Zot, që të gjithë janë krijesat e tua, Zot, dhe ti do, Perëndi, që çdo krijesë e jotja, Zot, të dëgjoj për ty dhe të pranoj për ty, Zot, Jezus Krisht, edhe pse ti na ke lënë në vullnet të lirë, Zot, edhe pse ti ke lënë në vullnet të lirë, Perëndi, prap lutja jonë është, Zot, Jezus Krisht, që kombi shqiptar, o Perëndi, tjeti bekuar prej Teje, Zot, që nga i fëmi që ka lindur sot, o Zot, Jezus Krisht, edhe janë shumë fëmi, Zot, që ka lindur sot, ne i bekojmë, Perëndi, dhe u themi mirë se erdhët në këtë jetë, edhe pse ka që vështirë, edhe pse ka që pa mëshirëshme, ta dini që në emër të Jezus Krishtit ka jetë të gëzuar, në emër të Jezus Krishtit ka jetë të bekuar, në emër të Jezus Krishtit ka jetë me fitore, në emër të Jezus Krishtit ka jetë me paqe, në emër të Jezus Krishtit ka jetë, në emër të Jezus Krishtit ka jetë që të duash ta jetosh, jo thjesht jetë sepse jam në jetë dhe nuk kam çfarë të bëj, por të duash ta jetosh jetën, ka vetëm në emër të Jezus Krishtit. Prandaj ju bekojmë të gjithë ju, bebe të sapo ardhura në jetë, dhe themi në emër të Jezus Krishtit, qofshi të bekuara, qofshi të bekuara dhe qoftë jeta juaj e mbrojtur nga Perëndia, qoftë jeta juaj e bekuar nga Perëndia, nga i cili pati dëshirë dhe urdhëroi që juve të vinit në tokë, qofshi të bekuar ju dhe prindrit tuaj, në emrin tënd të shenjtë, Zotim Jezus Krisht, ne lutemi dhe kërkojmë, o Zot, sepse ti thua, Perëndi, në këtë jetë do përballemi me lindjen edhe me vdekjen, Zot, vdekjen fizike, Perëndi, ne lutemi dhe kërkojmë, Zot, inkurajime dhe ngushëllime, Zot, forca, Perëndi, për ato zëmra, Zot, për ata persona, Perëndi, që janë ndarë sot nga një afërmi tyre, Perëndi, e mishenjtë Jezus Krisht, ne lutemi dhe kërkojmë, Zot, të ngushëllosh zëmrat e tyre, o Perëndi, e mishenjtë. Tu japësh forcë, o Zot, i mishenjtë Jezus Krisht, edhe le të kuptojmë, Perëndi, se ai që iku nuk kthehet, o Zot, por jeta vazhdon, Perëndi, e mishenjtë Jezus Krisht, dhe lutemi dhe kërkojmë, Zot, Jezus Krisht, bekoj, Zot. Bekoj, Perëndia i mishenjtë Jezus Krisht, dhe e bu vërtet forca, Zot, inkurajoj dhe ngushëlloj, o Perëndia i mishenjtë Jezus Krisht. Ne i lëm gjitha këto situata, o Perëndia i mishenjtë, dhe lutemi, Zot, edhe për të sëmurët, Perëndi, lutemi, Zot, për ata, Zot, që janë për spitale, Perëndi, lutemi për ata që ende nuk është gjetur një përgjigje për sëmundjet e tyre, Zot, që ende nuk ka dalë mjekimi i duhur, o Zot, që ende nuk qëndet mjekimi i duhur, Perëndi, le të jetë gjaku i Zot Jezus Krisht shërim për këto sëmundje, Zot, le të jetë gjaku i Perëndi që do të veproj fuqishëm në to, Zot, le të jetë fjala jote, Perëndi, që do të deportoj fuqishëm, Zot, në këta trupa, Perëndi, le të jetë urdhri i Perëndi që është duke u dhënë shërim, Zot, edhe shërimi le të vej, Perëndi, e mishenjtë. Le të jetë fjala jote, Zot, që do të thotë, ej, qohu dhe ecë, dhe të qohen edhe të ecin, Perëndi. Le të jetë fjala jote që do të thotë, o Perëndi, e mishenjtë, të kanë falur, qohu, mere vikun të në qëfar do loj momenti, në qëfar do loj pozicioni, në qëfar do loj rasti, që ti jeshi paralizuar në emër të Jezus Krishtit, në themi,
qohu dhecë, në qëfar do lloj momenti edhe në qëfar do lloj situate dhe kush do lloj qoftë shkaku që ti nuk arrin të shohësh, ne të themi në emër të Jezus Krishtit, sytë tu kanë forcë për të parë, sytë tu kanë dritë për të parë. Shiko, në emër të Jezus Krishtit, ne jemi duke thënë, ka jetë për trupin tëndë. Në emër të Jezus Krishtit, ne jemi duke thënë, ka shërim në emrin e ti. Në emër të Jezus Krishtit, ne jemi duke thënë, ka forca të reja. Në emër të Jezus Krishtit, ne jemi duke thënë, ka ndërtim. Në emër të Jezus Krishtit, ne jemi duke thënë se jeta vjen nga Perëndia dhe të jetosh ditë gjata dhe vite me bollëk në emër të Jezus Krishtit. Ne të falenderojmë Ati dashur sepse ne dim që ti ke vepruar. Unë besoj, Zot, që ti ke vepruar Perëndi, sepse i lutem një Perëndie të qallë, sepse i besoj një Perëndie të qallë, sepse i besoj një Perëndie që bën shenja dhe mrekulli, edhe prandaj lutem edhe them. Gjithë kombi shqiptar, gjithë mosha e tretë shqiptare, gjithë rinia shqiptare, gjithë fëmijët e shqiptare dhe gjithë bebet që janë në kombin shqiptar, leti jenë të bekuar dhe leti jenë të mbrojtur nga ty. Zot, ne lutemi edhe kundra frymës së vdekjes Perëndi, që vjen Zot në mënyrë o Perëndi të parakoshme, Zot. Në mënyrë Perëndi e mi shenjtë të parakoshme, Zot, kur nuk është nisur prej teje Perëndi. Dhe ne i themi stop. Në emër të Jezus Krishtit, stop çdo aksidenti, stop çdo gjë të gabuar nga ana e mjekësisë, stop çdo aksidenti që mund të bëhet, stop gjithçkaje që i ligu ka bërë gati dhe kërkon të marrë jetë ende pa qenë urdhri Perëndisë. Në emër të Jezus Krishtit ne u themi stop, sepse ne e dimë. Ashtu si fjala e Perëndis thot, asnjë gjë nuk ndodh pa lejen e Perëndis, por ti Zot na ke dhënë autoritet dhe pushtet. Që çfarë të kërkojmë këtu në tokë Zot, ti do të na japësh dhe ti thua o Perëndia i mishenjtë Jezus Krisht, çfarë të lidhni në tokë do të lidhet në qiell, dhe çfarë do lloj gjë që të zgjidhni në tokë do të zgjidhet edhe në qiell. Prandaj ne lidhim planin e Satanit Zot, që ai kërkon ta bëjmë mbi tokën shqiptare, mbi njerëzit shqiptar Perëndi, dhe ne zgjidhim planin edhe vullnetin tënd Zot Jezus Krisht të bëhet në kombin shqiptar o Zot. Ne të lutemi me besim Perëndi dhe e dim Zot që ashtu do të bëhet Perëndi, sepse ne besojmë që ti ke një plan të mrekullueshëm për Shqipërinë tonë, Zot. Që ti ke mendime të mrekullueshme për Shqipërinë tonë, Perëndi, sepse pikë së pari ishte vendi që ti deshe, Zot, edhe ti bëre o Perëndi që pali, Zot, të vinte ta vizitonte Shqipërinë edhe ta binte unçillin, Zot, që atëherë, Perëndi, dhe faleminderit, Zot. Faleminderit, Perëndi, që ti e ke dashur këtë vend, Zot, që ti e do këtë vend, Perëndi, dhe që ti do vazhdosh ta duash këtë vend, Zot, që ti do të ndërhysh Zot edhe do të veprosh Perëndi, aty ku qeveria nuk bëndot gjë Zot, aty ku mjekësia s'bëndot gjë Perëndi, aty ku gjykata Zot nuk bëndot gjë Perëndi i mishenjtë, aty ku arsimi nuk ndërhyn Zot, aty ku policia nuk ndërhyn Perëndi, aty ku edukimi nuk ndërhyn Zot Jezus Krisht, aty ti do të ndërhysh Zot. Aty ti do të ndërhysh Perëndi me fuqinë tënde Zot, dhe ne shohim o Perëndi që në çdo dikaster Zot Jezus Krisht ti ke vendosur nga të tutë o Perëndi. Ti ke vendosur nga të tutë, o Zot. Në çfarë do lloj ministrie, Zot, ti ke nga të tutë, o Perëndi, dhe ne të falenderojmë, o Zot. Dhe ne të falenderojmë, o Perëndi, ai mishen që një brez i ri po ngrihet, o Zot, dhe që Shqipëria do të lulëzojë, o Perëndi. Faleminderit, o Zot. Faleminderit, o Perëndi, ai mishen Jezus Krisht, që ti ke dashur të Zot dhe ke pëlqyer, Perëndi, dhe ke vendosur, Zot, që Shqipëria të jetë e bekuar, o Perëndi. Në emrin tënd, Jezus, ne lutemi dhe themi. Amen, amen, amen. Ua, nuk e di se është ora, nuk e di se sa ka vajtur. Sa? Zot na beko, edhe nuk i di, nuk i pash lutje të tua, ja? Do njërë më rëmben kjo dëshire e madhe për të lutur, edhe o Zot, faleminderit, faleminderit, faleminderit. Për kohën o Perëndi që ti siguron o Zot, faleminderit o Perëndi. Si di nëse ka patur ndonjë lutje. Viola thot amen, mirë broma mimoza, amen, Sherife Albana. Amen, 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 amen. Amen thot edhe motër Dornikja. Amen, amen thot edhe Viola.
Amen për planin edhe për vullnetin e Zotit në jetët e tona. O Perëndi, letë rrim në bekimin tënd, në mbrojtjen tënde Zot, në favorin tënd edhe në hirin tënd, edhe me paqen e Zotit, letë vazhdojmë dhe të shijojmë bekimet e Zotit, edhe Perëndia ka përgati akoma më shumë bekime për ne, sepse është Zoti që i ka me pollëk gjërat për ne. Faleminderit Zotit, faleminderit edhe juve motra e vëllezër që e ndani kohën me ne. O Zot, bekona punët e tona, o Zot, mbrona punët e tona dhe ne e forcë, o Zot, o Perëndi, forcoj gjymtyrët e tanë, o Zot, në për punërat që ti na ke vendosur, Perëndi, edhe Zot, lutemi dhe kërkojmë, Perëndi, edhe dëshirojmë, o Zot, që të kemi akoma më shumë çifte, Perëndi, që ti do t'i bekosh me fëmi, o Zot. Ashtu si që ti premtove Abrahamit, që pas ardhje e ti, do të jetë e bekuar, do të jetë aq e shumë sa yjet në qell dhe sa rëra në det, o Perëndi, ashtu le të jetë Zoti i mishenjt Jezus Krisht. Amen. Zot beko të gjitha familjet, o Zot, çiftet, o Perëndi, fëmijët dhe prindrit, o Zot, që kërkojnë të bashkohen, o Zot, me njëri tjetrin, për shkak se janë jashtë, apo po janë jashtë një pjesë dhe pjesa tjetër në Shqipëri, Zot, bëj të mundura që këto dokumenta të dalin në kohën tënde, o Perëndi, e mi shenjt, edhe surprizoj, Zot, surprizoj, Perëndi, bijt e tu, Zot, Jezus Krisht. Amen, o Zot, amen, o Zot. Zoti të bekoj edhe fëmijët e tanë që janë në shkollë, nuk më mend për çfarë lutur edhe për çfarë duhet të lutem. O Zot, bekoj edhe fëmijët e tanë që janë në shkollë, Perëndi. Edhe mbroj Zot, edhe kujdesu për ta Zot, le të shkëlqejnë, Perëndi, dhe lutem dhe kërkoj Zot. Sa po e lexuam tek Tesalonika sit 1, më duhet ta gjej vargun. Dhe për dhe ini falendërues sepse i tillë është vullneti Perëndis. Zot, le mos mërziten fëmijët e tan kur marrin një notë jo të mirë apo kur ngrihen dhe i thot mësuesja po ti ishe më mirë, por le të jenë falendërues. Le të jenë falendërues dhe le ta kuptojnë. Perëndia na deshi dhe na thirri atëherë kur ishim më mëkatar se sa kur. Atëherë kur nuk e njinim, atëherë kur kishim ngritur idhujt e tanë dhe vraponim pas tyre me vrap të shmamim, merë 200 leke dhe i ke qojt e ka i vendi atje lartë, moj se këshu këshu të qupa në vlor, ka një situata man brithur me vrapin që se isha me vogle, jo që nuk u përgjigje, nuk u përgjigje, as një hera i mori sa lek nga shpia jon, por le të gëzojnë fëmijët e tanë, le të gëzojmë ne, le të gëzojmë ne, sepse Perëndia na thirri. Shpesh herë them me veten time, kur shikoj gjithçka, dielli se si qëndron, malet se si rrin, shiu se si bie, për momentin bjeshi, sa po hap derën, del dielli. Edhe ky Perëndi që ka krijuar gjithçka, dhe që është duke parë gjithçka që na ka krijuar dhe ne, flet me ne në mënyrë personale. Zotit i qoftë lavdia, edhe le të mësojmë, edhe le të kuptojmë, edhe le të pranojmë se i tillë është vullneti i Atit për çdo gjë. Dhe se çdo gjë, thuhet tek Romakët 8:28, bashkëvepron për mirë për bijtë e Perëndis. Amen. Zoti ju bekoft shumë, paqja e Zotit mbi ju edhe fitoret e Perëndis janë për bijtë e Perëndis. Amen. Miru ta kofshim të djelen po e po, sepse jam pushim, jam në shpi. Haleluja. Lavdi Zotit, po motër dilore, kemi një Zot të mrekullushëm, kemi një Zot të lavdishëm. Bekime të uta, Zotit të bekoft, Albana bekime, Zotit të bekoft, motër edhe. Lavdi e qëvë Zotit për qita. Miru pafshim. O Zot, lutemi dhe kërkojmë Perëndia e mishenjtë Jezus Krisht dhe t'jemi mirënjohës, o Zot, për grupet e studimit, o Perëndi. Faleminderit Zot Jezus Krisht që ti do, Perëndi, që ne të rrim bashkë, o Zot. Ti do, Perëndi, që ne të kalojmë një kohë së bashkë, o Zot, dhe ti t'jesh aty me prezencën tënde, o Perëndi. Zot, na bekon në këtë kohë, Perëndi, që ne do të fillojmë takimin në grupet e lutjes edhe të studimit të fjalës tënde, Perëndi. Na jep njohuri, Zot, na jep spulesa, o Perëndi, le të mbillet fjala jote në zemrat e tona, Perëndi. Le të mbushet me gëzim zemra gjithë secilës, o Zot, që do takohet tash në këtë takim kaq të mrekullueshëm me ty, Zot Jezus Krisht, le të marrin fjalë të reja, o Perëndia i mishenjtë Jezus Krisht, edhe
Let jeto Zot Jezus Krisht, një kohë bekuse Zot, një kohë falendeluse Zot, një kohë mirënjohje për ty o Perëndia e mishit. Në emrin tënd Jezus Krisht, wow, sa shumë bekime kemi për të marrë nga Perëndia. Zot, zgjeroj zemrën tonë, zgjero zemrën time, zgjero mendjen time Perëndi të bëhen të mëdha Zot për të mbajtur bekimet e tua. Zgjero, zgjero, zgjero kufit e zemrave tona, zgjero kufit e mendjeve tona Zot, zgjero e di si i thonë, frekuencën, do me thënë atë që zërion të shkoj largë, zgjat edhe zgjero, Zot, kufit e frekuencës së zëri thonë, o Perëndi, që të shkoj largë, Zot, në përmjet lutjeve tona, o Perëndi, e mishen, Jezus Krisht, atje ku ne zvemi do të me këmë, o Perëndi, letëve i zërion, Zot, Jezus Krisht, në emrin tëndë ne lutemi, Jezus, dhe themi, po edhe amen, miru pafshim, se kam të në tre, miru pafshim, po të ashtë do.